Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Dritare në News 24 në një temë specifike, në një temë të veçantë që kërkon gjithë vëmendjen tonë, madje uroj, shpresoj që të jetë sot një emision interaktiv, jo i tipit na dëgjoni dhe telefononi, por na dëgjoni edhe folini, thirrini vëmendjes së vetes tuaj. Flisni me veten tuaj, flisni me marrëdhënien tuaj, flisni me partnerin tuaj, flisni me burrin tuaj, flisni me familjen tuaj. Bëjeni këtë që se bëni prej kohësh. Mendoni pak për veten. Si është jeta jote, si është marrëdhënia jote, si është marrëdhënia jote me partnerin. Mendo pak më shumë për veten, ndërsa na dëgjon, që do t'i përgjigjemi pyetjeve të shumë kujt, nuk janë nga ato pyetje tipike si është ministri i jashtëm apo si çfarë do ndodhi me bashkimin me Kosovën, sepse këto janë pyetjet e mëdha që ne bëjmë të gjithë këto kohë. Harojmë të bëjmë pyetjet e vogla, si është jeta ime? Pse jeta ime është kaq agresive? Si është marrëdhënia ime? A bëj unë dashuri? A kam unë një familje që e dua? A më pëlqen të jetoj në familjen time? Ne këtë do bëjmë sot. Një emision të pasakon, thash, pasakon për orën, se në këtë orë zakonisht të gjithë shajmë. Jo, ne do flasim. Do ta bëjmë këtë me Zotin Ylli Gura, me ftuar në Tiranës, kënaqësi që ju kam në studio. Shumë faleminderit që erdhën në një temë delikate, në një temë të rëndësishme, nga ato që ju mund thoni jo, faleminderit, nuk kam lidhje, po ne të gjithë kemi lidhje. Faleminderit për zgjedhjen e temës, më shumë di. Është zonja Besar Tataçi, psikoseksologe, do të thënë seksologe, psikologe si është që gjatë psikologe e seksit. Okej, psikologe klinike e specializuar në çrregullimet seksuale në çift. Faleminderit. Unë nuk e dija që ekzistonte një profesion. Më njohën gocat e zemër të hapur, i kërkova ndihmë atyre në fakt. Është një prej emisioneve, e kam thënë, me më shumë ngacmim në News 24, e kërkova mendje për të ditur me kë mund të komunikoj dhe më folën për ju. Do të thënë tek ju vijnë njerëz që kanë probleme seksuale, që kanë çrregullime seksuale. Çfarë do të thonë çrregullime? Do të thotë që për aspekte fiziologjike, hormonale, por jo vetëm emocionale dhe psikologjike, këto aspekte prekin sferën e seksualitetit në çift. E bëjnë shqiptarët, vinë, vizitojnë, ankohen, tregojnë? Sigurisht, kohët e fundit ka më kujdes për sa i përket sferës seksuale, edhe sepse kjo ka një ndikim të drejtë për drejtë në të gjithë shëndetin e çdo individi dhe sidomos të një familje. Kujtoja se e bëni vetëm në portale. Në fakt, unë duke pasur vetëm në portal, më në fillim e kam marrë me të qeshur, pastaj e kam parë si një gjë serioze kur njerëzit bënin pyetje në Facebookun e portalit, dhe thoshin çfarë do të përdor unë që kam këtë problem. Ja pra, që njerëzit flasin. Kam zotin Ali Demi, psikiatër, mirë se erdhët në Dritare, faleminderit. Kam zonjën Etleva Delia, është gazetare e Panoramës, është një prej gazetareve të kronikës të Panoramës, jo një prej, po më e mira e gazetareve të kronikës, madje të gazetave print, e cila sot më tregoi që ishte nisur për të shkuar në shtëpinë ku ndodhi ngjarja, vrasja pak ditë më parë, vrasja prej nga ne morëm shkas, dhe nuk shkoi dot për shkak të rrugës. Po do flasim rrugës, Etleva. Po, patjetër. Mirë se erdhe në Dritare. Mirë se u gjeta. Kam zonjën Elona Demollari, drejtore burgut grave, e cila do më tregoj raste nga ato që unë i pash, por nuk arria t'i besoja. Dhe më thënë, të vesh në burgun e grave të Tiranës, ne bashkë përzgjodhëm vetëm ato rastet, le të themi, më të kujdesshme. Nuk folëm për vrasje pasioni, vrasje për shkak burrave në emigracion, të tundimit, të problemeve nga njerëzit e familjes, nga ngacmimeve seksuale në familje, nga raste më makabre që nuk e dim që na rrethojnë. Ja pra ja ndodhin këtu dhe ato gra, viktima dhe ato edhe viktima po dhe kanë pësuar pasi kanë vrarë janë në burgun e grave, aty ku drejtoresha është një vajzë si Elona që është edhe gazetare, që ka qenë gazetare, le të themi dhe e ndjen më mirë dhe tregon më mirë çfarë ndodh në atë vend. Uroj ta ndajmë sot këtë. Atëherë, unë kërkoj edhe mirë kuptimin e zonjave, normalisht të cilat nuk do t'i përmendim, por që ka realisht histori tronditse, histori të trishta, histori të cilat besoj që ato gra do vazhdojnë t'i vuajnë për gjithë jetën e tyre. Nuk është kaq e lehtë, nuk ikën. Dhe ta them që në fillim dhe rrugës do flasim. Çfarë më bëri përshtypje sepse gjithmonë kur flasim, kemi këtë ndarjen e mitit. Janë në veri, ndodhin në veri, po shikoj edhe komentet e kësaj janë nga veriu. Ja pra jo, s'ka lidhje. Nuk është ndar veri jug. Madje, ngjarjet. Sa ishte diferenca veri-jug në burgun e grave? Tani, ne kemi nxjerrë një statistik për vitin që mbyllëm dhe nga jugu kemi 30 e ca vepra, ndërsa në veri janë 19, kështu që ka një... 19 me 30, prandaj ka rënë mitet.
Ka vrasës, ka viktima, ka fajtor, ka njerëz që nuk flasin, e prandaj jemi këtu për të folur. Kam zotin Gëzim Tushi, sociolog, gjithmonë kënaqësi që ju kam. Dhe me njerë kam ngjarjen në cila ishte shkaku i dytë, në fakt, sepse shkaku i parë ishte studimi i instatit, që kaloi pa vëmendje, madje kaloi me nënqeshje, me tipin ose është e vërtet, shqiptarët nuk bëkan seks, kjo është e pamundur, ne jemi Ballkanas. Ja pra që një studim i instatit nxori që i vitit 2017, një studim i instat të Institutit Shëndetit Publik, që është zhvilluar në rreth 16.000 familje shqiptare në mes shtatorit 2017 dhe shkurtit 2018, gjeti se 24% e grave në moshën 15 dhe 49 vjeç dhe 23% e burrave në të njëjtën moshë në Shqipëri nuk kanë kryer asnjëherë marrëdhënie seksuale. 2 ditë mbas këtij studimi, që kaloi si thash me një të qeshur, ndodhi një vrasje në bastarin e mesëm. Një vajzë 20 vjeçare e martuar me një djalë po të ri, nga telefoni vjerës komunikonte me një burr i cili ishte shoferi i furgonit të fshatit. Një fshat me një furgon, pa rrugë, as ur, as gjë. Ne prandaj nuk kemi shkuar dot në fshat, se nuk ka rrugë. Dhe ata prandaj nuk dolin nga fshati, sepse nuk ka shofer. I vetmi shofer në atë fshat ishte burri i cili kishte një marrëdhënie jashtëmartësore me vajzën 20 vjeçare të sapo martuar. Ajo komunikonte me të me telefonin e vjerrës. Dhe kishte marrëdhënie me të, ndërsa vjeri dhe vjera flinin gjumë. Kjo doli nga të gjitha dëshmitë e pasngjarjeve. Burri, vllai i saj, e vrau të dashurin. Burri, mbasi mori vesh që vdiq, thjesht e fsheu. Ata të tre nuk folën, vrasi, burri dhe vajza. Derisa u zbulua. Ngjarja u zbulua, ta ndjekim edhe rikthehemi një herë në studio. Për një ngjarje nga ato të cilat janë sikur duken larg nesh, sikur ndodhin larg nesh, në vendet pa shofer, pa rrugë dhe ura. Jo, ka të tilla që ndodhin në zemër të Tiranës, por të ndjekim bastarin e mesëm. Është 20 vjeç e martuar me një djalë të ri, por kishte edhe një marrëdhënie jashtëmartësore me një tjetër burr. Gjithashtu i martuar, kishte cënuar nderin e familjes dhe kjo e fundit nuk toleroi. Vëllai i vajzës duhet të vinte deri në vend dhe u armatos me një lev hekuri për të vrarë. Kjo është historia më e fundit që vjen nga bastari i mesëm, një fshat i thellë i malësisë së Tiranës, ku makina e ka vështirë të hyjë. Një fshat i veçuar, i varfër, ku marrëdhëniet jashtëmartësore nuk mungojnë dhe shpesh përfundojnë vetëm me vrasje. 34 vjeçari Arben Gjeci përfundoi i vdekur nga goditjet me lev të Esat Canit, vëllait të 20 vjeçares Elida Cani. Para hetuesve, Elida Cani ka pranuar lidhjen me 34 vjeçarin. Ajo tregoi se mbrëmjen kur ndodhi ngjarja, ajo dhe Arbeni u takuan në një ambient të veçuar të banesës së saj, ku pikasën nga i vëllai Esat Cani, i cili pasi pa burrin e huaj në banesën e motrës, ju errën syt dhe e goditi me shufër hekuri në kokë. Pas arrestimit, Esat Cani ka shpjeguar gjithçka ndodhi, por shtoi se nuk kishte qëllim ta vriste Gjecin. Kur u ktheva nga Greqia, një ditë udhëtua me furgonin që drejtonte Arbeni. Bashkë me mua ishte edhe ime motër dhe fejuara ime. Arbeni po sidhej çuditshëm dhe unë aty në çast. Dyshova se ai ose ishte lidhur me motrën time, ose me të fejuarën time. E ruajta gjithë ditën Arbenin. Në mbrëmje e ndoqa, i gjeta bashkë dhe ai më qeshi me ironi. E godita jo për ta vrarë, po që të trembej dhe të mos shkatëronte më tej martesën e motrës. Megjithse dëshmitare një krimi të rënd, Elida gjeti qetësinë dhe mori në telefon vëllain e viktimës, Musa Gjeci, duke i informuar se Arbenin e kishte gjetur të vrarë. Më pas, lajmëroi burrin e saj Dëfrim Kurti, duke e gënjur edhe atë, e duke i thënë se pranë banesës së tyre është një person i vdekur. Ajo i ka shpjeguar burrit se Arbeni kishte ardhur që ta takonte dhe se dikush e kishte vrarë. Për të shmangur fjalët e fshatit se gruaja e tradhtonte, Dëfrim Kurti e pyeti nëse e din prindrit dhe më pas e udhëzoi të pastrojë të gjithë gjakun dhe gjurmët. Vetë Kurti e çoi trupin në një rrugë të fshatit, ndërsa më pas përhapi fjalë se e gjeti të plagosur. Kurti fshehu më pas bluzën me gjak dhe telefonin e viktimës për të humbur gjurmët. Por kishe detaje që të tre nuk arritën t'i fshehin dhe policia zbuloi se bëi fjalë për një vrasje me anë të së cilës Elida, vëllai dhe burri tentuan të mbulojnë turpin. Gjykata e ka lënë në burg autorin e Sacanin, ndërsa për motrën dhe kunatin e tij është saktuar masa arrest shtëpie. Gjithçfarë ne dim, në fakt, gjithçfarë është folur për këtë ngjarje, ka diçka më tepër që mund të tregojmë për vrasjen
Ngjarja, domthonë, ka ndodhur të njëjtën në mbrëmje, të njëjtën javës që kaloi, dhe policisë është dashur 48 orë që të provonte që bëhej fjalë për një vrasje. Domethënë kanë qenë këto zvarritje, tentativat për të fshehur në ngjarjen që kanë bashkëpunuar të tre protagonistët, domethënë edhe vllai i vajzës që kishte lidhje jashtëmartësore dhe bashkëshorti i saj dhe vetë ajo. Tentativat për të fshehur ngjarjen, ndoshta edhe vonesat për ta transportuar në spital, pastaj kanë sjellë edhe vdekjen e 34 vjeçarit. Domethënë se kanë shkuar, e kanë lënë në rrugë, pastaj e kanë marrë disa fshatarë, e kanë futur në shtëpi dhe e shihnin që ai kishte hemorragji dhe tentonin ta ngrohnin se mendonin se kishte ftohtë dhe nuk tentonte njëri që ta merrte guximin dhe ta niste rrugës dhe ta çonte për në spital. Ndoshta edhe për shkak të rrugës së keqe që duhet patjetër një mjet i lartë për të arritur deri aty, sepse ka edhe vështirësitë e kësaj, është një fshat 22 kilometër larg Tiranës dhe ka këto vështirësitë e qarkullimit. Dhe pastaj policia ka shoqëruar disa persona në fshat, si të dyshuar që po fshihnin një ngjarje të tillë. Mjekët kanë thënë që kjo nuk është hedhje nga lartësia, siç dyshohej në fillim, por që është goditur me diçka të fortë mbrapa veshit dhe kishte hemorragji të fortë. Dhe pasi janë ballafaquar në polici, është arritur në përfundimin që bëhej fjalë për një vrasje dhe tentativë për ta fshehur këtë ngjarje. Çfarë familje ishte kjo, familja e vajzës? Banorët e fshatit, kam komunikuar me disa prej tyre, thonë që ishin të dy familjet, edhe familja vajzës, edhe familja viktimës, edhe familja e bashkëshortit, domethënë të saj, ishin në gjendje të vështirë ekonomike. Tek familja viktimës, i vetmi që punonte ishte vetë ai, 34 vjeçari, që ishte shoferi vetëm i fshatit, që bënte linjën me fugon Bastari Mesëm, Tufin. Domethënë të gjithë flasin për një familje të varfër, me probleme sociale të kuptohet. Nuk e di, e ndoqët ngjarjen apo është bërë rutinë tani për ne? Ndodhi një vrasje dhe nuk është se na ngacmon. Gëzim, e ndoqë këtë? Sigurisht që ndoqa dhe natyrisht edhe është e udhës që të reflektojmë pas sa ngjarje, domethënë sepse e cila nuk është e vetme, së shumicale është ka shumë, po qëse do t'i bëjmë shumë prerje shkaqeve të kësaj ngjarje edhe ontologjisë këtij fenomeni që ka filluar të zgjerohet në shoqërinë shqiptare, besoj që ka shumë argumente, shumë shkaqe dhe besoj që nuk duhet i thjeshtëzojmë të gjitha shkaqet vetëm në një shkak. Her pas here, të gjitha gjërat i lidhur me seksualitetin dhe besoj që do flasim për problemet që ka seksualiteti në jetën e sotme shoqërore, interpretimet e gabuara ndoshta kriminale dhe kornizën e ngushtë me cilën akoma e shikojmë atë, faktin që frutet e revolucionit seksual po vinë në mënyrë krejtësisht të ndryshme këtu tek ne, por të kërkoj ndjesë. E dua fotografinë mbas, edhe të them një bisedë shumë personale, mbasi unë pash këtë fotografi dhe po komunikoja me Anilën, duke i thënë, po mirë, kjo vajza është një 20 vjeçare, bukuroshe, jeton në një fshat vetëm, është e varfër, është e pa interesuar për martesën e saj me atë burr, me një burr dukshëm jo të ngjashëm me të, i cili rinte gjithë ditën në lokal, siç po tregonin, ishte duke pirë gjatë gjithë kësaj kohe. Dhe unë i them, kjo vajza çfarë të bënte? Anilës, dhe më thotë, më fal, po është pak e martuar. Ky është një problem, që situata, kur thash për disa arsye, imagjinoni dhe në zonat e varfra bile u tha që pas ka një sasi pak të zgjeruar të lidhjeve jashtëmartësore në atë fshata, po qoftë në zonat e tjera. Atë nuk e dim, ne ka thënë. Sipas interpretimit asaj që ta shikoni, ka një problem që mua më duket e para njerë që ka të bëjmë me këto lidhjet jashtëmartësore, e dyta kam përshtypjen që në për zonat saktura të shoqërisë ku ka jetë varfër sociale, jetë varfër intelektuale, depresive dhe ka varfëri, ka studime që thonë që seksualiteti mbetet e vetmja kënaqësi. Dhe ne duhet ta pranojmë këtë gjë, që në zona, në rajone ku si thua jeta nuk ka vitalitet, ku varfëria është in extremis, shikoni njeriu shqenie biologjike dhe ka nevojë t'i plotësojë kërkesat e tij. Do thoni ju, po si është problemi që kjo nëpërmjet një lidhje jashtëmartësore. E para njerë që problemi i lidhjeve jashtëmartësore në shoqërinë tonë duhet parë me një tjetër optik. Ajo që na shqetëson në shoqërinë shqiptare është që nëse do vazhdojmë të kapa të vrava, kjo ndodh shoqërinë shqiptare. Atëherë nëse do bëjmë një statistikë të lidhjeve jashtëmartësore, paramartësore, mbrapamartësore, etj, atëherë bie që këtu duhet të kemi një luftë civile të vërtet midis bashkëshorte dhe të dashurve të tyre. Gjë që është reale, ekziston, ne duhet ta pranojmë.
Çështja është mënyra e zgjidhjes së problemit të lidhjes jashtëmartësore. E para njëherë nuk do ta quajmë tradhti dhe unë këm prap në çdo studio që shkoj, jo tradhti, mungesë besnikërie, prishje kontrate. Në fund të fundit çka ke tradhtuar? Ç'është kjo tradhti? Ke bërë një kontratë, ke shkelur kontratë, është një martesë me kurore, ke shkelur kurorën, ka zgjidhje humane, zgjidhje njerëzore, këto janë zgjidhje kafshërore. Domethënë, këto nuk janë zgjidhje qoftë vllai dhe shoqëria shqiptare për fat keq ka dy koncepte. Nga njëra anë vazhdon të ketë kodin e nderit, kodin restriktivisht të konceptit nderit, që është një koncept gati shumë konservator dhe me pasoja shumë tragjike, dhe nga ana tjetër kemi një liberalizim in extremis të seksualitetit në shoqërinë tonë. Atëherë përplasen dy korniza morale që po na sjellin tragjedi në jetën tonë shoqërore. Sepse nga njëra anë interpretojmë me atë kodin e vjetër moral, pra jam i bindur që pjesa më e madhe do thonë që ajo vajza... Jo, do e thonë, shiko, mund të kemë bas me mesazhet, se mua kjo më terrorizoi, jo vetëm fakti çfarë ndodhi. Ajo ndodhi. Mesazhet janë pse nuk vrat vajzën. Është sigurt. Po trego mesazhet, po lexohet e Gazeta Tema, sepse Gazeta Tema ka më shumë komente. Mesazhet që pasonin shkrimin që tregonte ngjarjet ishin vrite vajzën. Kjo është gjëja që ushqen shoqëria. Është kodi morali i shoqërisë tonë akoma. Morali këtyre. Është një kod maskilist i cili e rëndon natyrisht më shumë femrën, dhe e dyta, kjo hipokrizia morale e shoqërisë tonë. Jam i bindur që një pjesë e atyre që shkruajnë ashtu, nuk është se kanë ndonjë personalitet lucid nga pikpamja e marrëdhënieve të tyre. Megjithatë, ne kemi atë manin që të flasim ndryshe nga që mendojmë dhe të mendojmë ndryshe nga që flasim. Dhe kjo natyrisht që ka kostën në zgjidhjen e tragjike të problemeve që besoj duhet zgjidhen ndryshe. Në vi dakord me profesorin, më bëri përshtypje dy momente që e para kjo pjesa pra që e vjetra apo klasikja apo martes, ajo që e ka quar ose që çon në shumicë, unë kam pas radhën të shkoj mbi 3 herë në Bastar. Ke shkuar? Patjetër, janë 3 Bastar, Bastar qendër, Bastar i mesëm dhe një zonë e cila për fatin e keq. Po, një se është goxha e shtrirë deri thuj se në kufi me fshatrat për te janë të matit. Një zonë që për fatin e keq mungon infrastruktura. Pra lidhja përveç stines verës ku për fat mirë mungojnë ujrat që vinë nga malet, në stine tjera shumë vështirë. Mungesa e njete sociale, por e dyta, ato që e qojnë rrugët apo shtigjet që e qojnë në martesa të këtij lloji. Pra një vajzë pa paragjyku asë personi atë ku diun, po them në kornizë për një vajzë 20 vjeçare, me një shkollim, unë nuk dua të kaboj, besoj se vetëm 9 vjeçari, dhe pastaj e braktisur. E braktisur. Pra njeriu nuk është aq si mund ta quaj, aq për të hedhur rrugë, aq më tepër një femër. Pra në moshën më vitale, pra mos bësh asgjë, thjesht ajo që ka përmendit ju, pra të pasurit e një bashkëshort, por për fatin e keq, dhe ky nuk vjen si pasojë ose po them si shkak i natyrshëm i një dashurie të mirëfillt, por vjen i martese me, jam i sigurt, besoj me njohje, me mlesëri, dhe po të shohim, profesori është shumë më i thelluar dhe më i sakt, po të shohim shumica e këtyre kanë në rrënjë lidhjet ose martesat të imponuara nga njohje ose nga të këtij lloji, pa me mlesëri, pa patur mundësi. Dhe kjo është tradhtia e vërtet, fakt, që i bëhet personit. Në tradhtia që fillon që në imponimin e një lidhje martesore, e cila presupozohet të zgjas gjatë, ndërtohet familje. Tradhtia nga kush bëhet? Nga prindërit? Nga familja. Dhe pastaj personi mund të tradhojë dhe veten, duke ndjekur shtigje të cilat nuk i do, nuk i njeh mirë, nuk i dëshiron me të vërtetë. Dhe harojnë, dhe të pranojmë dhe një gjë, nuk bëhet për që ajo të ketë arktim në jetë, se mungon arktimi, i bëhet që ajo të jetojë, që të ketë një martesë, domethënë që ajo të mund të mbijetojë. 2020, tani mos themi europiana civilizim, nuk diun. Në natyrë njeriu është krijesa më fisnike. Nuk mund mendohet, është anormale, është pak me thënë, që nëse smartohet dikush i djalë apo vajzë, shiko se po dilet jashtë disa binarëve që ku diun çka. Ndërkohë që kjo shoqëri që pas këto parime kaq, po i them të nalta, të larta, nuk bën as reagimin, nuk shfaq as reagimin në vogël, po gjithë strukën pas asaj që po ashtu mund t'jetë pra ta, kurse ne s'jemi, asnjë lloj reagimi, pra që si erdhi këtu.
Dhe është fol, ajo që më bërë shumë përshtyve dhe me shumë drejte e cituat, ajo që një hendek që thellohet për ditë, mos fjala, pra nuk ka komunikim. Nuk ka komunikim, pra për fatin e keq është çudi, unë s'mund ta besoj, por ja që duhet të besuar, ka njerëz që nga mosha madhore derisa vdesin, nuk ndoshta s'është çudi, por unë e besoj që nuk kanë kryer ndonjëherë komunikim të mirëfillt, pra trup dhe zemër. Mund të jetë ky bashorti, mund të jenë prindrit, për mos shkuar pastaj një rreth më i largët në sensin e gjakut të godin. Pra kjo është një flasin me ju, parë si njeriu në festit, ju flasin. Shikoni, ka raste që persona tillë, pra djem, mund shfaqen, po shikoni kjo duhet të kesh një lloj, jo vetëm edhe njohje dhe afrimitet që ai ta shpreh, sepse ndjen dhe një lloj, ku diun, ndjehet i ulët. Ndjehet i pafuqishëm, ndjehet i padenj, si mashkull, si burr, që t'ja shpreh këtë dikujt e më mirë, ku diun le dalë. Që është njerëzore. Ky skarciteti i martesës sot është një problem jashtëzakonisht i madh i shoqërisë tonë. Domethënë, jo më martesa të tilla sa jore që janë gati një lloj një lloj shitje. Ai është një lloj prostitucioni maskuar dhe në mentalitetin akoma në shoqërinë tonë ekziston i që vajzën çojë atje gjej një burr, le të jetë idiot, le të jetë. Po, të ngelurit e vajzës në shtëpi. Po, të ngelurit e vajzës në shtëpi. Po pra sepse vazhdon ajo korniza e nderit që çfarë ka vajza e këtij që mbeti kështu. Prandaj gjendet një mënyrë, shikoni, lidhja martësore dhe veçanërisht lidhja seksuale është bashkimi më i lartë njerëzor. Në shoqërinë tonë ka filluar të ketë skarcitet shumë të madh. Domethënë, ne kemi lidhje seksuale brenda martesës apo përtej martesës të cilat nuk kanë asnjë vlerë. Dhe praktikisht një vajzë 20 vjeçare sapo martuar, nuk e di 2 vjeta sa kishte se nuk e fiksova, do të thotë që është 20 vjeçë dhe i martesë që akoma s'ka filluar të ndryshket, akoma s'ka filluar të koracohet, akoma nuk e kanë mbaruar të themi mjaltin e martesës, po klasim. Pra ky është një problem shumë i madh. Shikoni, ka një gjë, thuhet edhe në mendimin sociologjik modern, flitet për ta quajtur prostitucion i maskuar. Ky prostitucion i maskuar do të thotë që një femër ta çosh tek një burr, të cilin ajo nuk e do ose mund ta doj me zor, domethënë të imponuar, dhe shkon atje shet trupin e saj për të siguruar një streh, për të siguruar pakushim, për të siguruar statusin e të martuarës, dhe këto tentativa ose kjo kornizë morale që shoqërinë tonë po e mundon së tepërmi akoma në kohën tonë, mos shikoni zonat metropolitane. Zonat metropolitane kanë probleme të tjera me martesën, po zonat rurale kanë probleme të tjera. Prandaj unë them që kur e analizojmë, domosdoshmë duhet bëjmë prerje diferenciale, diagnoza të diagnostikime më të holla, më cilat janë shkaqet. Se të tjerat janë shkaqet e asaj që ndodh në blok apo në Tiranë, tjetër aty në këtë po merrni vetëm me vajzën, po mos harroni që vajti ky djali pa që po trathonte motra sipas ti dhe vajti e vrau. Do t'i marrim me radhë. Jo, e kupton ç'a ndodh? Janë pjesë të njëjtës gjë. Qeshi tha dhe e vrau. Janë pjesë të njëjtës gjë, janë pjesë të një mentaliteti patriarkal i cili është shumë arkaik në, le të themi, në themelin e vlerave që transmetohen. Unë mendoj që meshkujt në një vend me mentalitet patriarkal, edhe në vendin tonë, mendoj që ekziston thellësisht një tillë, mendoj që meshkujt rriten keq, edukohen keq, rriten si mbretër apo princër të ardhshëm, por edhe nga babai, po edhe nga nëna. Shpeshherë femrat bëhen ushqyese të patriarkalizmit. Dhe rriten gjithashtu edhe me detyrën dhe me barrën, sepse duket sikur ky mentalitet transmeton vetëm privilegje të meshkujt, po ama kanë dhe detyrën dhe barrën e ruajtjes së nderit. Dhe ku konsiston kjo ruajtje e nderit? Konsiston në ruajtjen e virgjërisë së motrave dhe të grave të familjes, konsiston në, le të themi, në ndjekjen nga pas se çfarë po bën motra, gruaja. Jo, ka dhe një gjë Neli, se mbase vetë shoqëria, dhe kur flas me shoqërinë flas me ju që keni zë publik, nuk i kanë shpjeguar shqiptarëve që janë atje te rruga që s'ka rrugë, që s'ka urë dhe makinë, çfarë është nderi? Se ka humbur dhe koncepti. Çfarë do të thonë nder? Se nder do të thonë sillesh mirë me gruan, nder do të thonë të kesh një marrëdhënie me gruan. Sigurisht edhe koncepti pak i kufimve, që do të thotë aspekti i kaq intim, siç mund të jetë një marrëdhënie emocionale apo dhe seksuale, është diçka që i përket individit.
askush, asnjë pjesëtar i familjes nuk mundet të ndërhyjë në këtë kufi dhe të marri flamurin e nderit ose të marri përsipër një mbrojtje të tillë. Unë perceptoj se kur ky vlla ka bërë atë një lloj ndrejqje të një problematike që motra i ka sjell, që motra ndoshta koncepton që mund ta njolloste familjen dhe në këtë mënyrë ndoshta me një sjellje paksa mendonte për të trombur individin mund ta rregullonte këtë situatë. Por gjithsesi këtu jemi në një fazë ku ne kalojmë nga është një vajzë 20 vjeçare, nuk ka urë qyteti, nuk ka rrugë, por këto foto diku janë marrë, dhe unë mendoj që janë marrë në rrjetet sociale. Dhe kështu që në një mënyrë apo tjetrën, në çdo vend të Shqipërisë, në çdo mal apo në çdo fshat, arrin disa koncepte të cilat janë totalisht të gabuara. Qoftë edhe me ato mesazhet që u projektuan pak më parë. Dhe vazhdojnë, më beso. Dhe vazhdojnë. Është duke ndodhur emisioni dhe poshtë live-it ton, ata shkruajnë bushtra, nuk vran këtë bushtra. Do vazhdojnë në këtë për një kohë gjatë, Rudina, jo vetëm për këtë rast. Prandaj them, kthejuni shtëpisë suaj, mos shkruani për një moment. Jini interaktiv duke menduar për veten. Ktheju gruas tënde, dashurës tënde. Është vetëm në rastin e vajzës, më lejo të them edhe një gjë, Se kthiju e kanë me vrite këta. Diskriminimi që unë e kam parë kur diskutoj me kolegë që janë drejtues në burgje meshkush, sepse burgu që unë drejtoj është i vetmi burg grash në Shqipëri. Nëse në një burg meshkush ka deri në 70 takime nga familjarët në ditë, tek burgu i grave nëse ka 7 takime në ditë janë shumë. Nuk vjen ti ta kanë, gratë, përveç pjesës të dënimit që ato kanë marrë, kanë dhe pjesën e dënimit nga familja, të cilat një pjesë e mirë e tyre janë braktisur. Sepse është ideja që burgu është për burrat, edhe një burg, kur hyn në burg, mamaja, gruaja, motra, duhet të gatuaj gjithë javën, t'i çojë ushqime, t'i lajë dresat, ndërsa kur një grua ka hyrë në burg, i ka turpruar dhe ajo duhet të braktiset. Dhe di ça turpesh kanë bërë këto gra, për shembull, më lejo të them vetëm një rast, sepse gjithçka është jotja, tim ke treguar. Një grua, për shembull, me burrin e emigracion, shumica e krimeve ndodhen në këtë mënyrë, shumica dhe marrëdhënieve jashtëmartësore vijnë pikërisht për këtë mënyrë. Për shkak të burrave në emigracion. Kunati e ngacmonte dhe ajo nuk donte të kishte një marrëdhënie me kunatin dhe e vret. E vrau kunatin. Tani ajo është. Burri nuk i flet, kunatin e ka vrarë, edhe kur dal nga burgu, ajo është duhet ngujohet, sepse ka hyrë në gjak. E kuptoni qa rrethi vicioz është kjo grua, thjesht sepse nuk ju përgjigj kunatet që mendonte që ishte pronë, me që ishte vllajt, ishte edhe saj, se vllajt ishte aty. Dhe të tjera raste tragjike. Kjo është e tmerrshme që ka shoqëria jonë. Shikoni, kjo tentativa e fort monogame e shoqërisë tonë, domethënë e një lloj seksualitetit pa përlyer, që nuk duhet ketë interferencat të tjera, kam përshtypjen që vetëm në mënyrë hipokrite mund ta pranojmë. Këto janë realitetet e jetës njerëzore që ndodhin. Pra ndodhin, mund të ketë lidhje jashtëmartësore, emigracionisht nga shkaqet që nxit në një farë mënyrë këtë gjën. Shoqëria e sotshme, siç dihet, problemet e seksualitetit ka filluar të nxjerrë në evidencë dhe shoqëria moderne është e tillë që duhet ta pranojmë që problemet e seksit, nëse më përpara kanë qenë në nivelin e elementit riprodhues, pa kanë qenë një gjë e fundit e jetës njerëzore, sot ka dalë një nga gjërat kryesore të jetës së njeriu. Është një nga gjërat që ka rëndësi, siç që ti bëjmë shqip. Gjumi, etja, ushqimi dhe seksi janë kërkesa biologjike të pazgjidhshme të njeriu. Problemi është që 3 të parat njeriu i realizon me veten e tij, pra etjen, ushqimin, gjumin i ka me veten, kurse seksualitetin do ta realizojnë me domosdo me një partner tjetër, përjashtuar rastet e onanizmit apo të masturbimit e tjerë që janë seksualitete që realizon me vetveten, të tjerat janë me një partner. Tani kush është ky partneri? Dhe si mund të zgjidhet ky problem i seksualitetit me këtë partnerin, i cili mund të jetë burri, mund të jetë bashkëshorti, mund të jetë i dashuri, mund të jetë një tjetër njeri. Këto janë njerëzore dhe janë të pranueshme. Pra problemi është si mund të i humanizojmë qoftë dhe kontradiktat që kanë. Unë duhet ta theksoj që tek shoqëria jonë e sotshme ka një ekstravagancë, ka një konfliktualitet të madh në raportin midis mishit dhe shpirtit tek njeriu. Kjo është e vërtetë. Tashi që të jemi të vërtetë dhe të flasim me të vërtetat të instancës së fundit. Mund të ndodhë dhe ashtu që kunati, pervers, poligam, çfarë të duash ta marrim, tenton që të ketë marrëdhënie seksuale me kunatën e tij. Gjë që nuk është normale, është në kufit e incestit, dhe të themi të vërtetën në shoqërinë moderne, sa do të liberalizohet seksualiteti, incesti pra lidhjet martësore brenda gjakut një, qoftë
edhe me kunatin, me që dolën të kunati. Lidhjet zoofilike, me kafshët, me nekrofilike dhe lidhjet tjera janë kriminale, këto konsiderohen kriminale. Ndërsa lidhjet seksuale, midis partnerve seksual, pavarësisht raporteve që kanë, duhet gjykohen ndryshe dhe duhet zgjidhen ndryshe. Duke treguar raste, kemi më kollaj se duke dhënë opinion. Vetëm ta risjell në vëmendje, është nga rastet që ka bërë më shumë buj në News 24, e ka treguar zemra e hapur, një video nga ato skandalozet, nga ato gjërat e tmerrshme që ky e vrau për motrën, ndërsa ajo ju fut në shtëpi, kunata ju fut në dhomë, e xhiroi një sken perverse e varfërisë, e mjerimit, e tragjikës, nuk di çfarë të them më shumë. Ta ndjekim, ta kujtojmë edhe rikthehemi në studio. Videon, lutem. Si ke dritur ma bordel? Ku sa për dera? Ku se me a dera? Që jam tremër. Jam pasetina, mërvesh. Se pasetina, se flen pasetina nëse të fmive. Që shka bëj? Nëse të fmive jam të thonë. Që jam të thonë, në gjithë e mërë? Kur gja? Kur ka këto? Kur po shka ruaj, kujna jam? Ku ta kam e ta? Kur kujna? Ja, kur kujna, po. Se janë di kujna. Që e mua e të kisa? Në shka ku e më kanë? Bloj e mirë, ja pa shajnë. Që e mama në? Me la gojnë, e thot, se kur gjo, ja, me rren në ajo të e shpi, me i ke shpi, ka filma një gjo. I ke në ditë do të më pa... Hajnë e kolën! E ti to! Kërko nuk shkëllën! Len! Me mua gjanë nuk shkëllën kërkon, e ti to! Hape kamerën, hape! E hape! I to keme lajti! Ta! Qëtë! Atë kapin qyë! E ja pa shajrin i ta fëmimi milon rahat! Atë kapin qyë! I pa shajrin i tina i ta fëmi do e milon rahat si janë vlau tem! Të vujt vlau i jem! Të lujt vlau i jem! Të vujt! Të tha krah! E tu quaj tyne! Më si ka se pa fëmi! Krah i krah! Qo, edhe lik me ta! Qa ma ke ba moj të punë, më noj, mu se pa si. Lere të ushtë. Qa me për vete, nuk ke më I ka, ti me marrë me qëtësia noj, me folë më noj, nuk ke qa me folë, po nuk ke qa me folë, ma vjen tërë më, a vjen tërë më folë, pa i ke shumë, ma vjen tërë, dhe a ke me anë. Qa ba, qa ba, Shqipëria. Një ngjarje shqiptare, një burr në emigracion, një grua e cila kishte një marrëdhënie jashtëmartësore, konsumonte në dhomë në prani të fëmijëve, kunata e saj, motra e burrit saj hyn në dhomë, e xhiron, dhe zhvillohet ajo sken. Zhvillohet ajo sken dhe në fund bëhet një skandal i madh, e gjitha vjen në zemër të hapur, njerëzit flasin, po çka ka për të folur aty? A mund të flasësh për atë ngjarje? Do flasin në fakt pas publicitetit, vetëm dua të risjell një mesazh që sapo më erdhi, më shkruan, nuk po e përmend emrin, po më shkruan një banor i fshatit Bastari Mesëm, e thotë para mos e thuaj Rudina që Bastari Mesëm është aq i prapa mbetur. Unë e përshkrova në fakt në tone dramatike, po për sa kohë ne nuk arrim të futemi, na duket një fshat i largët dhe na e pamundson rruga të gjitha, nuk thash që është i prapa mbetur. Dhe mos thuaj gjithashtu thotë që burri i Lidës ishte pianec, sepse ai bënte edhe Ramazan.
Që e thosë, se di, ndoshta njëha, apo? Okej, nëse, kam përdorur fjalën pjanes, kam përshtypjen, por vetë në dëshmi, në prokurori është thënë që ai ka qenë duke pirë, një orë duke pirë. Shpërmendur një orë duke pirë, nuk kam thënë pjanes, po kam thënë pjanes e kërkoj ndjesë. Jeni të lirë të shkruani edhe të na dërgoni, jemi të hapur për çdo informacion, jemi të hapur për çdo gjë që shkruani, por jemi kundër, edhe plotësisht kundër çdo njeriu që shan, thyen edhe masakron në komente gruan. Rikthehemi në pjesën e dytë, në Dritaren 24, mos u largoni nga një temë e ndjeshme, nga ato temat e ndjeshme që kërkojnë të gjithë vëmendjen tënde sot. Rikthehemi sepse po vinë pafund mesazhe për të sqaruar, gjithmonë për sqaruar diçka, jemi të hapur për çdo lloj sqarimi, e dim që janë tema të ndjeshme, e dim që dikë prekim, po nuk bëhet fjalë që të marrim audiencë duke prekur dikë, bëhet fjalë që të ndihmojmë shumë të tjerë, të cilët kanë nevojë për ndihmë. Edhe një herë që ta kuptoj unë, nëse kemi bërë gabim, ç'më thënë që nuk pi dhe Ramazan. Më çfarë lidhje bëhet midis qenit Ramazan dhe nuk Jo, nuk preket që ai ishte. Jo, ai tha nuk është pjanes se ma Ramazan. Ndoshta nuk përjashtoj mundësi që në muajin e Ramazanit mund ta respektoj muajin kur është. Nuk pinë në kohën e Ramazanit. Po, kjo nuk justifikon, ku di unë, 11 muajt e tjerë, fjala vjen. Përkundër, jo unë gjys pyetje për profesorin kisha. Sekondë nuk ka dënim kolektiv, a mund pretendohet për nder kolektiv? Shiko, një nga gjërat me sa shohun në përgjithësi kjo mahet si diçka. Një nga gjërat dhe një nga araçet që po i paguajmë të kaluarës është pikërisht ideja që ne kemi një koncept super social për moralin, ose mbi individualist për moralin. Se ne mësuar për kemi të morali shoqërisë ose shoqëria morali, kështu e tjerë. Ajo që ka ndodhur në shoqërinë shqiptare dhe që po na sjell këto kriza, qoftë dhe të seksualitetit dhe krizat tjera që bashkë shoqërojnë atë, është fakti që ne nuk po kuptojmë që në shoqërinë e sotshme nuk ka më moral të përgjithshëm. Morali është personal dhe i personalizuar, pra çdo njeri ka moralin e tij. Prandaj, në qoftë ne kemi vështirë, për shembull, kur je sociolog ose psikolog dhe fillon të bësh moralizime, e ndjen veten ngushtë sepse ti do të vësh një kornizë morale të thuash që kjo është e lejuar, kjo është e ndaluar, dhe përpiqesh të bësh një ontologji të kësaj gjë, pra një përgjithësim, një ngritje teorike të saj. Është e lëvizshme, është fluktuante. Dhe aty të dëgjosh. Po thot njëri tani, po shkruan, mirë po i mësoke njerëzit, thot më i zonjë. Unë po të them, thot, që ti nuk mund të mësosh njerëzit që gjej e bëj seks, unë po të them, thot, që me fe, ti duhet bashkëjetosh me një grua, prandaj për mendimin tim ata duheshin vrarë të dy, thot. Ky është problemi, ja pra prandaj po themi, ja shiko çfarë ndodh. Ja pra, unë prandaj, kush si me fe? Çdo po thon kjo me fe ti vrasësh të dy. Në kush fe thot këtë? Përpara se të shkosh për të akuzuar një vajzë, një femër, nuk është aq e lehtë me një të rënd lapsit, apo me një të rënd mesazh që ka përcjellë zotëria atje. Përkundrazi, është një nga momentet më të ndjeshme, qoftë referuar librave të qello, qoftë Bibla dhe Kurani, mbi femrën, sepse mbi femrën ka një kapitull të veçantë, për vetë pozicionin lartë që ka femra, do të thënë vajzë, grua, nën, etj. Me radhë, dhe ka dhe në momentet e akuzimit të këtij lloji, pra nuk do ta përdor ndoshta termin, për një zonjë, për një grua apo për një zonjush, duhet dëshmia, këto janë specifika që nuk para vlen aq shumë, por dëshmia e përbotshme e 4 personave live që të mund të saksohet që një femër ka kryer një akt pra jashtëmartësor. Ja do u saksuar, ç'a ndodh pastaj? Atëherë do të thotë që nëse ka një saksim të këtij lloji, pra jo mbi paragjykime, jo mbi hamendësime. Po dakord, u provua, u filmua për shembull. Ajo u filmua, u provua, ç'a ndodh pastaj? Jo, provimi i asaj, shiko, ajo nuk e fakton në atë mënyrë sepse sot jemi në teknologjia ka bërë edhe atë që ka montime. Unë po provokoj zotëri. Ju kuptoj, por teknologjia jep për fatin e keq mundësinë që ka dhe montime dhe keq dashësi dhe ku diun në ekstreme të llojit. Unë mendoj që këto libra, qoftë Biblia, qoftë Kurani, janë shkruar në kohëra... Për ato t'jesh i sigurt, shikoj, unë flas me gjuhën e sotme pa pas nevojë që të shkojmë mbrapsht, s'ka lidhje. Sepse nëse do t'ishte që nuk i referoj dot asnjë kohe, edhe Biblia edhe Kurani nuk do të mund të vinin sot. Dakor. I gjithë problemi, nëse ka që realisht ka qëndron
nga mënyra se unë, ju apo dikush tjetër, po marrë për Kuranin, për pjesën e muslimanëve, si e aplikojmë, apo si e komentojmë, apo si e përcjellim, ose më sakt, si e përjetojmë aq sa pak apo shumë. Po pikërisht, po ky interpretim dhe aplikim ndryshon me avancimin e shoqërisë. Kulturat e nderit dhe të turpit janë kulturat të cilat janë krijuar në kontekste të caktuara shoqërore, të cilat kolektiva ka, jo. Pikërisht. Atëre, si çfarë të mund të njeriu që thotë, me fe duhen vrasë dy. Është personi, është institucioni ai i cili mund të shkojë jo për vrasje, por për një gjykim, apo dhe për një dënim të personi, qoftë djali, qoftë vajza. Si dënon ata? Pse duhet i dënosh ata? Kreu tradhtim bashkëtorë. Çfarë dënimi merr kjo gjë? Sigurisht, ajo është një normë e kulturës së çdo shoqërie. Nuk është po flasim normat dhe mënyra se si ngrihen ato. Nuk po shoh vetëm në këndvështrimin fetar. Unë isha në konferencën ndërkombëtare të muslimanëve në Shqipëri, që ishte një konferencë shumë dinjitoze për problemet e grave, dhe të them të vërtetë kam dëgjuar gjëra shumë pozitive në interpretim, bile shikimi sipas doktrinës islame, po në konceptin modern. Çështja është që në shoqëria e sotshme ka një diversitet moral. Pra, fetarët, muslimanët kanë konceptin e tyre për nderin, dhe është normale, ai që beson që është musliman, që ka kodin e vet, një shoqëri pjesa laike, pjesa ka konceptin e vet, liberalizimi i seksualitetit është një tendencë e modernitetit që s'kemi si t'ja bëjmë. Tu është problemi i vendosjes së një kufiri që e thash moralisht personal midis të lejuarës dhe të ndaluarës. Dhe ky kufi nuk është epifenomenal, nuk është në ajër, nuk është në qiell, është tek njeriu brenda, sepse dhe ky raport i shkeljes apo i prishjes së kësaj gjë është edhe fizik edhe metafizik. Pra ka dy anë, ka dy probleme. Njëra anë është që lidhet me çështjet fizike, që mund të bëjë me urgjencat e seksualitetit, se që t'jemi të vërtet flasim një burr që ri, që është të themi 5 vjet në emigracion, sigurisht nuk është argument, nuk do të thotë që po që se burri 5 vjet në emigracion, gruaja duhet ta shkeli. Po natyrisht, vetëm ka një gjë që janë dëshirat pasueshme, dhe këtu duhet jemi të vërtetë në këtë gjë. Ajo që thash unë për qenie seksuale nga djeti deri në varr. Absolutisht. Del jashtë natyrshmërisht. Atëherë më fal, si do t'i bashkojmë këto module që kanë të bëjnë me konceptin e nderit dhe të seksualitetit në shoqërinë tonë, duke filluar nga muslimanët, te katolikët, te laikët, te sekularët, te gjithë. Jo, se unë kam prerë të dytë fakt që marr nga feja muslimane, duhet të ndryshoj mbas herës tjetër, po edhe për shkak të shumicës shqiptare që është muslimane. Po dhe për të shpjeguar këtë gjë, sepse zakonisht këtë shkruajnë, unë thotë jam musliman dhe feja ime e vret këtë njeriu, e dënon vdekje. Jo, pra nuk e dënon me vdekje. Nuk e vret feja. Kush të thotë ty që dënon feja jota me vdekje? Se ditë ke mirë. Nuk e vret feja. Pra, sepse të gjitha fejet, edhe islami së fundi, mbështeten mbi institucione, dhe jo mbi egot e njeriut, djale për vajzë, qoftë ky, djemë për vajza, ku diun, cilat do qoftë rrethana, absolutisht jo. Nuk është aq e lirë jeta e gjithkujt, sidomos në këto raste, sa që të mund të sakrifikohet, ku diun, në emër të një nderi kolektiv. Këtë më shkruajnë të gjithë. Kjo është gjëja pse unë bëra emisionin dhe vërtet jam e tmerruar nga fakti që të gjithë më shkruajnë me kanun, tani ikën nga feja vetëm ke kanuni. Nuk kam ekspert kanunit, se nuk ka kanun Shqipëria. Me kanun duhet të vdisin të dy. Ja, kjo ndodh. Prandaj ne nuk mund të prevalon e drejta e jetës. Jo, s'ka drejtë jeta. Se s'ka jeta ai. Prandaj kujton se ja është tjetrit. Prandaj dhe ka shkrimet. Leva, për shembull, se ky nuk është rast i veçuar, ë? Ky është rast do pasohet nga shumë të tjerë në një shoqëri të prapambetur edhe. Sigurisht po të kemi këto rrethana, sepse ky është problemi edhe këta njerëz të cilët flasin këtë mënyrë. Ne po merrem me rastin e kësaj vajze, do merremi edhe me raste të tjera e marrë dhe në të kaluar me raste. Tu është problemi, janë rrethanat e kësaj shoqërie dhe ne që të ndalojmë krimin për shkaqe të nderit, në thonjza apo të seksualitetit, duhet bëjmë përpjekje për ndryshuar. Ti shpjegoj ç'është nderi dhe seksualiteti? Po ja, pra ky është problemi, duhet ndryshojmë rrethanat që e prodhojnë këtë gjë, sepse nëse do vazhdojmë me këtë prodhis do ketë prapë krime, ai do e vrasë se ka thënë. Po e vini re, domethënë ne po diskutojmë për nderin, për turpin, për rrugën e nderit dhe po flasim vetëm për femrat të cilat e prishin këtë nder. Ose ruajnë këtë nder. Nuk e imagjinojnë dot, domethënë, se ç'bëjnë meshkujt në këtë botë, përsa i përket tradhtisë, në rast se do ta konsiderojmë si të tillë, apo shkeljes së besnikërisë bashkëtorë, jo vetëm bashkëtorë, po edhe dashurore, le të themi. Kështu që
seksualiteti shumë një temë shumë më e gjerë se sa thjesht një diskutim mbi nderin, mbi turpin, mbi bisnikërinë, ka shumë faktorë të cilët ndërhyjnë dhe reflektohen në seksualitet. Dhe në rastet na lejohet, mund të thellohemi dhe mund të kalojmë ndoshta edhe te ajo pjesa e tjetër e studimit, e cila jep disa dhëna mund t'i konsiderojmë dhe problematike nga njëra anë, po Neli e pabesueshme, Cila do të studimit i statit? Po, jo, pabesueshme, nuk është studimi i statit. Jam e sigurt që nuk bëjnë seks ta njerëz, se po të bëni, nuk të shkruani kështu. Nuk i besoni ju do? Jo, e besoj absolutisht. Një njeri që thotë duhen vrarë të dy, është një njeri që s'ka jetë. Jo më një seksuale, po s'ka asjetë. Seksuale deri mosën 40 vjeç. Nuk i besoni. Për rajonin e Ballkanit më duket i pabesueshëm. Jo, për Shqipërinë, po flasim për Shqipërinë. Ishte për Norvegjinë. Shiko, ata i ketë gjithë në Facebook duke kërkuar vrasjen e vajzës. I ketë gjithë në Facebook, mendojnë që këta njerëz kanë jetë seksuale? Unë i siguroj që është e mundshme. Është fotografia Është e reale. mundshme. E kontekstit ku ne jetojmë. Kam frikë se qofsh unë i gabuar, po kjo të parit akoma ne vazhdojmë ta shohim nderin si në kornizë kolektive, kjo i çon kaq shpejt. Unë ta sqaroj atë zotrin kush është atje në lidhje me aspektin fetar. Tani janë dhe zonjat. Zonja Ola, se s'po ta them mbi emrin, se vjen turp. S'ka problem. Të vdesin të dy thot. Jo, po të tre më mirë. Nënat, motrat, gratë bëhen shpeshherë përcjellësit të patriarkalizmit, fatkeqësisht, edhe pse janë viktima e para të këtij mentaliteti. Dhe kjo është gjë që duhet adresuar për mendimin tim, sepse viktima mbasi nuk ka fuqi të kapërcejë rolin e viktimës, njësohet me të dhe vazhdon të përcjellet njëjtin mentalitet e cila e ka bërë viktimë. Çiko, ne këto problemet e seksit në shoqërinë tonë ka qenë dhe vazhdon të jetë një sekret i frikshëm. Dhe këto lloj reagimesh që bëhen, kështu që janë një lloj pas ere mizogjiniste, dhe më kundra femrës, sepse si që ka, shoqëria shqiptare gjithmonë ngarkon me barë në shumë femrën. Ky sekret i frikshëm i seksualitetit, ideja e mbajtjes së tij, e mbuluar me ambalazhe të shumta, duke e konsideruar jo vetëm sekret të frikshëm, po dhe një gjë tabu që vështirë ta prekje, jo në kuptimin fizik, por në kuptimin metafizik të prekjes saj. Tani ne ndodhemi përballë një realiteti të tillë. Unë e kam thënë gjithmonë, tek ne do vinin frutet e revolucionit seksual dhe do vinin me do mos do. Që do të thotë, do të cënohej edhe monogamia, që do të thotë, do të cënohesh edhe disa tabu morale të skaluarës, në qoftë se nuk kemi hipokritë, në qoftë se nuk bëjmë moralin e strucit që të gënjejmë. Çështja është si të humanizojmë këto gjëra që po na ndodhin tek ne. Revolucionet seksuale nuk kanë ndodhur, nuk janë një smundje ngjitse që kalon nga një vend në tjetër, nga një shoqëri në tjetër. Duhet të ndodhin brenda një shoqërie dhe një grupi të caktuar. Dhe në Shqipëri nuk ka ndodhur ndonjëherë. Franca e bëri në 68-ën edhe e kishte multidimensionale revolucionin seksual, reformën e arsimit, përmbysjen e Republikës Franceze. Ne nuk kemi çfarë revolucioni numërojmë, ne kemi vetëm Këto efektet të revolucionit vijnë në mënyrë të tërthort dhe në mënyrë të amull, domethënë të konfuze. Po pra se vijnë në këtë kontekstin tonë shoqëror. Kështu që nuk ka ndodhur në këtë shoqëri një gjë. Plus thyerja, kërcitja shumë e madhe. Imagjinoni nga një shoqëri paternaliste, patriarkale, maskiliste, të kesh një shoqëri me seksualitet të hapur, ta bëjmë pak më të këtë përgjigje njerëzve që shkruajnë se fillojnë edhe të pyesen. Unë tash flisni me familjen, po jo duan të bëjmë pyetje tu. S'ka problem, ne përgjigjemi. Dhe çfarë më thot njëri, më thot kam një pyetje për miftiun, thot, në bazë të fesë ai pranon tradhtin ti. Nuk po bëhet fjala ai pranon apo jo, që ta përgjigjem unë. Nuk po flasim për këtë. Megjithatë, ja, një shembull në lidhje me këta që shqetësohen kaq shumë ose i bien kaq shpejt jetës, qoftë edhe bashortja apo motra e vet ajo në lidhje pra që duhet vrarë ku diun. Ka rast të tillë i njëjtë, shumë më ekstrem se sa ky, ka pat në kohën e vet profetit. Pra një zonjë akuzohej etj me radhë dhe për një shërbim minimal që ka kryer, pra ajo që sot quhet respektimi i botës kafshëve, që pra edhe në perëndim, edhe në vendet nordike që është më në avans, është i vështirë jo më në vendet tona. Për një shërbim që i bëri një qeni për t'i dhënë ujë, pra imagjinoni temperaturat e larta të asaj zone, bëhet fjalë vendet e Gjirit, dhe vet profeti, pra një njeri i cili ka qenë edhe bashkëshort edhe ka patur shtëpi etj me radhë, vetë profeti përkundër gjithë paragjykimit dhe akuzimeve jo të një rrethit ngushtë, pra bashkëshortja apo ku diun, po të zonës ku jetonte, të qytetës, se qytetës ka qenë, ka thënë që ajo zonjë ka merituar parajsën. Ajo zonjë, e sakt fare kjo,
ajo zonjë ka merituar parajsën. Tani le të ngrihen të gjithë të llojit këtij dhe të thonë se sa e vërtet është kjo, sa po thash, dhe sa e vërtet mund të qëndrojë ajo që duhet vrarë vajza apo djalit të dy në emër të nuk di kujt. Fes jo se jo njërë, por as të një lloj norme... Ligji njerëzor. Ja, ti theu një përgjigje Nuredinit, që s'po ja them emrin, a? Unë vjen turp të them emrin aty zotrinjë dhe zonja që më shkruani. Nuredini nga Bastari. O Rudina thot, si thu ti të bërë seks edhe mos të vrasin? Po, mërë zotri, po, mos të vrasin. Po, ta kthej unë përgjigjen, po, nuk mund të vrasin. Po pse duhet të vrasin që bëri seks, që nuk e di qarë është kjo që... Pse po them që çështja e moralit personalizuar, njeriu i mban vetë përgjegjësitë e tij. Edhe kur është në një lidhje martesore, ta zëm, dhe i ndodh kjo gjëja, ose e bën këtë gjë, ose e shkel këtë lidhje, është përgjegjësi e tij. Kush jemi ne që duhet t'japim kornizat të tilla që ti vrit e gruan, sepse të ka tradhuar sipas konceptit të vjetër. Jo më zotëri, nuk është kështu. Edhe një herë, ajo që po vjen tek ne është pikërisht demistifikimi i koncepteve që ka shoqëria. Shoqëria jon do vras prap. Do vras përsëri. Pikërisht vret, jo se janë kriminale, po korniza morale që ne nga e cila udhëheqen meshkujt e këtij vendi, po në rastet veçanta dhe femrat, janë se kanë një koncept të gabuar krejtësisht për seksualitetin, për lidhjen martesore, për bashkëshortësinë në tjerë. Morë zotëri, nuk do të thotë që hynë në një lidhje martesore dhe kjo lidhje është e pasgjithshme. Do të thotë që kjo është e mbyllur monogame e siguruar. Do më dhe futur të aty dhe nuk do. Ja, duhet të japë pak një sekund fjalën e Elonës, që të kujtoj pak juve njerëzve se me çduket nuk po dim ta shpjegojmë, që se të gjithë e quajnë, vazhdojnë mesazhet, më shkojnë të gjithë, kështu o Rudina, se kur më keni shoqe. Mirë keni. O Rudina thot tjetri, nuk mundet thot, në asnjëherë e than thot, që të justifikosh tradhtin. Mos e justifiko, vrite, në burg do përfundosh. Atje janë të gjitha ata që vrasin. Nuk ka asnjë dyshim, nuk e fshet dot. Çu pa puna që përfundojnë në burg ose. Jo që duhet ta dimë se mos kujtojnë që do ju ngren ndonjë përmendore ku do thuhet ai nderuari që vrau gruan. Fakti që ne po flasim për gjëra të tilla mua më trishton personalisht. Edhe mua. Jo vetëm sepse jo se unë nuk e di se ç'ndodh, unë në profesionin tim përballem me pasoja më të moderuar, le themi, të këtij lloj fenomeni, të këtij lloj mentaliteti, të cilët janë problemet mendore dhe emocionale, dhe sigurisht që dëgjoj të gjithë rrjedhën e krijimit të problemit emocional dhe mendor gjatë takimeve me pacient apo me klient, dhe e shikon shumë qartë se si është krijuar problemi, se si është krijuar problemi emocional dhe mendor, se si është krijuar smundja, të cilat pastaj në persona të caktuar mund të furnizojnë edhe akte të tilla ekstreme, siç është vrasja dhe marrja e njerëzve të tjerë. Di kush është problemi, ja vetëm një sekondë, të lutem. Ndrydhja, jo vetëm seksuale, po ndrydhja emocionale. Emocionale, është kryesore. Në radhë të parë, e cila e karakterizon një shoqëri si e jona, kontribon në një mënyrë thelbësore në krimin e këtyre fenomeneve. E di çfarë më ndodh mua më vazhdojnë mesazhet dhe kjo më trishton mua. E di sa më trishton, më duket sikur na kanë vënë ne tani në vend që ne të dalim dhe të shpjegojmë, ne tani na kanë vënë në qendër dhe na shpjegojnë. Edhe na thonë të gjithë. Elvisi thot, për shembull, ti thot, e ke gabim, sepse duhet të vrarë në vend gruaja, jo ai burri, gruan duhet të kishin vrarë, thot. Pastaj të dashurin do ta çonin në burg për shkelje të... Më fal, atëherë Elvisi do doja t'ju përgjigjeja unë në mënyrë shumë direkte. Meqense takoj në përditshmërinë time çifte, të cilat kanë problematika seksuale dhe dëshirojnë që të vazhdojnë marrëdhënien e tyre në mënyrë të shëndetshme, kur personi që prezanton disfunksionin seksual është mashkulli, një nga pyetjet e para që unë bëj është disfunksionin, kur e takoj veçmas, pra, takoj mashkullin veç dhe femrën veç. Problematikën seksuale e keni vetëm me gruajën tuaj, apo edhe me partnerët të tjera? Përgjigja është, doktoresh, gjëja e parë që bëra kur fillova të kisha këtë problematik me gruan, është të shikoja nëse me disa shoqet e mia e kisha apo jo këtë problematik. Që do të thotë, 98% të meshkujve japin këtë lloj përgjigje. Dhe këto meshkuj janë të gjithë të martuar. Atëherë, nëse kjo është situata që prezantohet, nëse mashkulli gjëja e parë që mendon është nëse këtë problematik unë e kam në çift me gruan time, gjëja e parë që do bëj për të parë funksionoj apo jo, të shkoj tek një, ne themi shoqërinë tonë ajo fjalë e mërzitshme që quhet dashnore.
Atëherë, çfarë duhet bëjmë? Të marrim gjithë të meshkujt dhe t'i dërgojmë tek burgu i meshkujve, atëherë më duket një lloj falsiteti, por që prek në mënyrë ekstreme jetën tonë të përditshme. Nga një anë kemi të rinj që mbyllen në hotelet e Tiranës çdo weekend, që praktikojnë chemsex, një nga aktivitetet më të tmerrshme dhe të rrezikshme, që është një koktejl drogrash, amfetamina, alkool, ilaçe, të cilat kanë vetëm një objektiv, që të zgjasi gjithë praktika seksuale me partnerët të ndryshme, të cilat edhe paguhen, për të kaluar edhe qoftë 24 orë, por deri në 3 ditë të tëra, sepse këto meshkuj nuk arrin do të kenë një marrëdhënie emocionale, afektive me vajzat. Atëherë, nga një anë kemi këtë realitet, nga ana tjetër kemi meshkuj të cilët vinë, trokasin, sepse nuk arrin dot të kryen marrëdhënie. Pra janë akoma të virgjër dhe janë pjesë e atyre statistikave. Por, kush është kjo arsyeja? Unë mendoj që, unë nuk besoj që ka ndodhur një lloj revolucioni seksual në kontekstin ku ne jetojmë. Besoj se ka një ndikim jashtëzakonisht rrënjësor dhe traumatik, ajo që vjen përtej Shqipërisë, ajo që vjen nga larg. Dhe vjen e deformuar, sigurisht, e strukturuar në një mënyrë ku e gjithë kultura jonë, për le të themi dekada me radhë, ka vënë ato rrënjët e traumave të përjetuara. Kështu që e gjithë kjo frymë e re rrënjëson akoma më shumë një lloj përjetimi të seksualitetit që papritmas bëhet gati komunitare. Pra, nderi dikujt transformohet në nderin e të gjithë familjes, nderin e gjithë komunitetit, madje edhe të qytetarëve. Pra, nderi thjesht deri yt në Facebook, e ke shok Facebook tjetër. Sistemi seksual i shoqërisë shqiptare po ndryshon. Bën pjesë edhe në ato që tha aty, qofshin dhe forma perverse apo tjere. Do me thënë, në qofë se deri 2 dekada më përpara, 3 dekada më përpara, martesa ka qenë institucioni i vetëm i seksualitetit, pra ka qenë i riprodhimit, por dhe i seksualitetit, sepse sigurimi i favoreve seksuale jashtë martesës ka qenë i vështirë, ose ka qenë me përjashtime shumë të ralla, dhe duhet jemi sepse ka qenë korniza morale. Tani më nësot do t'i kemi të gjitha llojet dhe format e seksualitetit. Edhe ato që thoni ju që mund t'jenë forma patologjike të seksualitetit, po do t'i kemi dhe format e tjera, kujdi unë kam filluar problemet e homoseksualitetit, domosdo që janë pjesë e sistemit seksual të shoqërisë tonë. Ne duhet të flasim me të vërtetat. Ne sistemin seksual nuk e frenojmë dot. Ai do të zhvillohet, gjithë çështja është si mund të detyra jonë të japim modele të shëndetshme. Dhe nuk mund të ndalojmë të aspektet e nderit. Që ta marr modelet e shëndetshme. Dhe meqenëse që ju përmendët pak përpara çështjet që kanë të bëjnë me seksualitetin martesor, i cili natyrisht ka problemet e veta dhe her pas here bie në krizë, edhe seksualiteti martesor, pas here bëhet i lotshëm, pas here bëhet i mërzitshëm, nuk është atraktiv etj. Këto duhet të shpjegojmë. Çështja është ne duhet të ndihmojmë njerëzit për të formuar një kulturë të seksualitetit martesor që ta mbajnë të dinamizuar, që të gjejnë format për ta mbajtur atraktive, për ta mos humbur atë lidhjen midis tyre. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që ka të bëjë me kulturën seksuale edhe të meshkujve edhe të femrave. Për këtë gjë, profesor, a mos e shohim pak se këto sapo dëgjova nga visa, mos gabojnë. Kjo është qofsha unë, por këto raste që përmendin, kjo është lajthitje, nuk di çfarë lloj. Këto janë të rinjtë e Tiranës kryesisht. Po çka do qofshin, kjo nuk ka lidhje me nuk di çka. Miku im, trupi është privat, është prona ime. Edhe ne duhet të ndihmojmë çka mundojmë se ti nuk e kontrollon dot. Po shiko, po ka përsyem atje, jo unë kam një merak shumë madh. Unë akoma jam në fazën që njerëzit më shkruajnë vrisnia të gruan, Po tani çfarë ti themi atë? Jo kam mall, të mos e ka përcej unë. Të mos e ka përcej unë me një herë. Të ri akoma këtu. Shiko, ne njerëzit tek ne, këta njerëz që bëjnë këto gjëra, kanë një shpërpjestim jo vetëm emocional, por kanë një raport të shpërpjestuar midis instinkteve dhe arsyes. Njerëz që procedojnë me instinkt dhe që shkruajnë kështu janë në kufit e zoologjikës, nuk janë në kufit e humanes dhe të njerëzore. Jeta është e ti, seksi është i ti. Po patjetër, dhe zgjidhe me arsye morzotëri, jo me të vrarës. Nuk ke të drejta vrasësh. As kur të shkel as kur. Që kam bërë me zonjat, me vajzat, tek grupi i zonjave i vajzave që mund të futen tek por tek grupi i vajzave që kam bërë krime pasioni, është shumë interesante po ta shohësh. Vin nga zona shumë të thella. Janë vajza që burrat i kanë pasur në emigracion. Janë vajza që janë fejuar, janë martuar
nga familja dhe familja dhe vajzat vetë e mendojnë divorcin si fundin e jetës. Do me thonë, divorci nuk përjetohet si një fazë e jetës, po divorci përjetohet si një dramë. Dhe ato zgjedhin rrugë të tjera, në kuptimin të shkelin kurorën, po e them në gjuhë popullore, por nuk pranojnë që t'i kërkojnë partnerit të divorcohen, sepse babai i thot, unë të kam martuar, ti je me 2 fëmijë, ti nuk mund të kthehesh tek mua. Sepse dikush është, në gjithë këtë histori është gruaja që mëson. Për gruaja është viktima e parë. Gruan trajtojnë si pronë, dhe gratë që kanë vrarë, viktima janë, në shumicën e rasteve. Janë transferohet nga familja e babait, nga shtëpia e babait e shtëpia e burrit. Janë raste shumë të rënda, kemi raste të që gratë kanë vrarë fëmijët, sepse janë akuzuar që fëmija është nga një lidhje jashtëmartesore, dhe gratë në këtë presion fëmijën e vetë. Kemi raste kur gruaja ka vrarë dhe personin që kishte lidhje jashtëmartesore dhe burrin. Kemi raste që janë vrarë fëmijët të afërm të dashurit, le të themi. Kemi raste që është abuzuar vetë fëmija i tyre, për shkak të këtyre lidhjeve të jashtëmartesore ose të bashkëjetesave të ndryshme. Pra janë raste të ndryshme, por du të them që moshat janë, në përgjithësi janë moshat të reja. E Teva, nuk të haruam, po u morëm kaq shumë ata që na vunë në shënjestër. Të lutem. Në fakt edhe ngjarjet të viteve të kaluara është folur shumë për çështjet vrasje për nder, vrasje për moral, siç ishte rasti i një fshati në Dibër në 2014, që babai vrau vajzën sepse ishte shtatzan, vajza beqare, ajo ishte 7 muajshe shtatzan, dhe tentoi të fshite krimin jo sepse kishte frikë nga burgu, por sepse kishte frikë nga mentaliteti i fshatit. Do më gjykojnë sepse vajza ime është e pamoralshme, sepse ngeli shtatzan edhe pse ishte e pamartuar. Ndoshta është pastaj rasti i freskësh është i vitit që sapo kaloi, me që po përmonte Elona rastet e grave që kanë vrarë burrat apo të dashurit. Ishte rasti Vlorës, që gruaja bashkë me të dashurin vrau vjerrën dhe burrin dhe tentuan të dy që të fshinin krimin duke i vënë flakën shtëpisë, dhe për disa ditë me radhë ajo e çante dhe thoshte zbardhet ngjarja, ndërkohë që doli pastaj që ishte vetë bashkë me të dashurin autore e krimit. Apo rasti, ngjarjet kur ka ndodhur një tradhti bashkëshortore, zakonisht shkon vrasje dhe vetvrasje, ndërsa për çështje morali është babai ose vllai që nuk e ka problem të vrasë edhe njeriu e familjes tij. Dhe në përgjithësi këto vrasje, të paktën për vajzat që janë aty, këto vajza pastaj kanë pasion tjetër, kanë bërë vrasjen, e cila absolutisht nuk e justifikoj, nuk dua të them që është e mirë kuptuar, por kanë bërë vrasjen, kanë bërë krimin, janë në burg dhe ndërkohë janë edhe braktisur një pjesë e tyre, janë braktisur totalisht nga familja. Jo, e di çfarë të doja në fund të kësaj pjese, do rikthehem në pjesën e tretë të emisionit, një emisionit të vështirë në fakt, që nuk ka 3 pjesë apo 4, ku ka qindra mira pjesë, sepse ka një kaq shumë kohë që ne nuk flasim, dhe ka ardhur momenti që o flasim, sepse po ndodh ajo çfarë ndodh gjithandej, dhe ndërkohë këtu përgjigjja është vrita. Prandaj merrni mesazhet e tilla sepse nuk flitet mjaftueshëm për këto gjëra. E di që kjo është mesazhi vetë. Jo, nuk e kam fjalën për emisione, dhe kam fjalën nuk flitet mjaftueshëm për këto gjëra që në fillim të jetës. Nuk flitet në familje, nuk flitet në shkollë, nuk flitet mjaftueshëm në institucionet shëndetësore, nuk flitet mjaftueshëm në media, dhe prandaj ju merrni mesazhet. Ja, prandaj për shembull, më shkruan një zotri, Rudina thot, po mirë, si rezultat i tradhtisë bashkëshortore, a di ti që mund të rrisë dikush tjetër fëmijët e tjerëve? A është kjo humane? Humane është. Çdo gjë është humane përveç vrasjes. Vetëm vrasja nuk është humane. Vetëm ajo nuk është e shpjegueshme, e pranueshme, e tolerueshme. Imagjino që ekziston një interpretim që thuhet, nuk ekziston realisht virgjëria fizike, por ka ekzistuar që me shekuj me radhje është vënë një si tip
garancie që e vetmja gjë që më vërteton që ai fëmijë është i imi, është që ajo gura të jetë e virgjër kur unë do martohem. Dhe kështu që sipërfaqësisht mendohet dhe interpretohet e tillë. Tani po më kujtohet kjo që për këtë që po thot ajo që për fëmijët e tjerëve. Denis Diderot është një filozof francez ka 500 vjet përpara që ka shkruar dhe thotë që breza do qeshin thot me këto vrasjet, me këto krime thot, për lidhjet seksuale, që janë lidhje thjesht fizike, vetëm e gjë që thot Diderot, paktën fëmijët duhet jenë me atësi të garantuar. Domethënë është në kuptimin që fëmijët duhet jenë fëmijët e tu. Domethënë sot sigurisht ka ndryshuar koncepti, po them që ky është një limit i rëndësishëm moral për shoqërinë kjo ekzistenca e fëmijëve me atësi të sigurt në kuptimin për funksionimin e një familje. Se tani të mos i heqim tëra barierat, themi se unë jam çik partizan i liberalizimit të gjërave në kuptimin human të tyre, por e dyta gjë që më bën përshtypje është nga gjithë këtë bisedë, nga çertë mesazhet që po vijnë këtu, interesant, vetëm në shoqërinë shqiptare, ndoshta edhe të tjera ballkanike, rrotulla ndaj këtej se po them me Afrikën, se jemi vend afrikan, seksi, kjo gjë e bukur e femrës, interesant është mallkim për të. Një pjesë e madhe vriten pikërisht për këtë gjë. Dhe të vrasësh femrën për gjën më të mirë të saj që ka, duke anatemuar, duke shkatëruar, duke e banalizuar, them që edhe kjo është një defekt i kulturës tonë, të shoqërisë tonë. Dhe ne duhet të korrigjojmë kulturën, jo kulturën e seksualitetit, kulturën e komportimit, të martesës së divorcit. Edhe martesën vazhdojmë ta bëjmë keq, pra e bëjmë jo në forma normale, në raste të caktuara, por ajo që bëjmë keq akoma është kultura e divorcit. Divorcin do ta bëjmë të dhunshëm, o do ta bëjmë duke e vrarë, pra domethënë në vend që ta bësh në mënyrë krejt humane, divorcimin për shkak të një gjë që nuk shkon, nuk funksionon seksualiteti, të është ndryshkur martesa, ka një lidhje jashtëmartesore, etj. Zgjidhe këtë gjë, zgjidhe në mënyrë humane, jo me vrasje. Po është interesant, mesazhet që vinë te Rudina janë një sostenim, janë një këmbgulje shumë e fortë e mentalitetit maskilist. Kam në Facebookun e Dritare.net, po kaq shumë mesazhe sa e di se çfarë mendoti më pren krahët. Pata këtë ndjesinë më, si mund të ketë kaq njerëz që të dënojnë me vrasje. Shiku ku po rrisin ne fëmijë, ë? Unë nuk mendoj që mesazhet që merrni ju janë një sample ose një nuk tregon gjithçka këtë mesazh. Sigurisht nuk tregon mentalitetin e gjithë shoqërisë. Ndoshta as mesatar. Jo, janë anonim, janë me emër e mjemër, aty këtë më thot njëri. Më një mua thot Ylli, më një thot, jam në zonë, ai e di shumë mirë që personi buri mbante Ramazan. Me këtë janë fiksuar. E morën vesh pra që mbante Ramazan, nuk tham gjë, nuk ka lidhje. Gjithashtu prapë me ju janë. Ajo i lanë të gjitha mëkatet. Është një garanci. Është garanci, nuk përjetohet si një mënyrë e tillë. Po, nuk tham. Megjithatë, ose tjetër në thonë gjithashtu, përsëri me ju e kanë që është feja, thonë, feja që pyetet lutem hoxhën thotë sepse është Islami që kur tradhton një grua na mëson ta vrasësh me gur. Cili Islam e mëson? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Nuk është aq e lirë dhe nuk është në dorën e individit absolutisht asnjëherë. Ndërkohë që ja, pa marrë atë vajzë, pa marrë një vajzë tjetër 20 vjeçare, dhe në qoftë se deri në moshën individuale edhe me prindrit e vet, pra po them nga mosha, nga mund ta marr profesor, pra që të jetë komunikimi i mirëqen. Nga mosha 14 vjeç besoj? Po pubertet apo për pjekurinë e saj, për moshën pavarësinë 18 vjeç? Jo për pavarësinë, jo për komunikimin e mirëfillt, pra edhe me prindrit, pra derisa martohet apo ku diun lidhet, nuk ka komunikim të plot, nuk kanë komunikim të plot. Pra jo vetëm mbi feminitetin e vet, po dhe mbi atë kapacitetin që do të ketë në atë moshë, nuk ka komunikim. Dhe shumica komunikimi fillon që sa po lind fëmijët. Jo, nuk po them atë, po them të llojit që të marret përgjegjësi, sigurisht, por edhe të marret përgjegjësi, por edhe të përcjellurit fjala vjen vlerësim. Po janë të lidhura, fazat e zhvillimit janë të lidhura me njëra tjetrën. Nuk mund të fillojë në një moment caktuar, nuk mund të fillojë komunikimi 14 apo 18 vjeç. Martohet, nëse mund ta quajmë kështu, me mbledhëri me dikë tjetër. Dhe e gjithë ajo kuarca, mbrojtësa është kjo. Ja, njëri është rasti ky, ka patur Ramazan. Ramazan nuk justifikon rujna Zot që ta vrasësh apo ta persekutosh apo të mos flasësh fare me bashorten. Përkundrazi. Nëse do pretendosh që mund të respektosh Ramazanin, do të jesh edhe dy herë i kujdesshëm në rastin konkret me bashorten. Apo përballë Ramazanin, domethënë pjesë në rast se ky person jashtë periudhe sillet totalisht ndryshe. Absolutisht. Do jetë ateista Ylli. Pak publicitet dhe rikthehemi përsëri për të tjerë të ftuar në fakt, për të ardhur dhe në atë pjesën sepse jo të gjithë vrasin, jo të gjithë
kanë këtë mentalitet, ka dhe një mentalitet tjetër, të rinjsh. Vajzë e re do na tregoj për të. Dhe rikëthejmë përsëri në studio, për të folur, shiko, ne ngelëm një orë tek vrasja, por kjo nuk është një shoqëri që vetëm bret, kjo është një shoqëri që edhe është hipokrite, edhe dëfren, edhe jeton, ka nga të gjitha në këtë, prandaj edhe mundohemi t'i prekim të gjithë. Kemi këtu edhe një përfaqësues të fesë, kemi përfaqësues të njerëzve me probleme, kemi përfaqësues të njerëz të mjeke psikologe, të burgut grave, të gëzimin gjithashtu dhe kam edhe Rozalati që sapo më erdhi, përfaqësues edhe mbrezit të ri dhe mendje hapur. Po, pse jo? E tillë ti, që bën humor me veten, me tjetrin që të vjen në studio, prandaj doja të ishe ti këtu dhe asnjë tjetër. Faleminderit shumë, unë jam shumë e privilegjuar që jam të emisionin jot Rudina, se unë jam fanse e madhe jot, jam ndër vite. Kam lexuar dhe libra që ke bërë. Faleminderit. Dhe kjo është çfarë, ne po flisim gjithkohës për vrasjen, Roza, për vrasjen dhe për mentalitetin e njerëzve që thon tradhtove, vdiqe. Po tek brezi yt, vazhdon akoma? Në fakt, unë mendoj se jetojmë në një periudhë paradoksale kur jemi me prindër që vinë nga vite komunizmi dhe ndërkohë ne jemi rinia që jemi në vitet e tranzicionit. Ne kemi ata prindrit në shtëpi që të thonë mos, rimir, jurt, serioz, të bëj shkollën, pastaj burrin do martohesh, pastaj do bësh fëmijë, me ato hapat standarte që i kanë, ndërkohë dalim jashtë shtëpie dhe kemi internetin, kemi Instagramin, kemi Rihanën që deshveshur, Miley Cyrus që lëpin çdo gjë edhe murin, kemi portalet, kemi të rinin, dhe mendoj jemi një brez çik keq. Më kupton, këtej duam, këtej fshihemi. Le të themi që paktën nuk mund të flas me superlativa, por që çfarë kam dëgjuar, çfarë kam parë, brezim, të gjithë i bëjnë çdo gjë që duan të bëjnë, po e mbajnë të fshehur. Ti se mban? Ti je njëri që jeton jetën tënde apo dhe ti? Unë jetoj jetën time dhe mendoj se... Çfarë çmimi paguan Roza për këtë? Po ja, herë në fundit për shembull më martuan me Arion Muçën portale se thash në emision që ku kanë nxjerr foton në 2009, unë thash në 2009 ke qenë fiksimi im. Po pastaj ç'a ndodhi pa më tha Arioni, u tova. Për kaq material, mua portalet më martuan me Arion. Sa luks është vujtja e Rozalatit për 10 vjet. Krahasuar me 20 vjeçaret si Roza, 20 vjeç ti apo? Më me vogël. Më quash 23, po biologjikisht jam 30. Mirë, s'ka gjë, se bëra për kompliment, po ashtu dukesh. Vajzat e vogla si Roza që jetojnë jashtë Tiranës, jashtë kësaj që ma quan dikush jashtë studios tënde nuk është ky realitet Rudina, po e di. Prandaj edhe studion e kemi quar në Bastare dhe kudo. Prandaj edhe ne nuk jetojmë në këtë studio dhe për këtë studio. Po ky emision është një mision për shkuar që gjithë secili për ju që ka një pyetje për ta ndarë dhe për të treguar që jemi të ndryshëm, nuk jemi gjithë njësoj, po duam gjithë jetojmë. Nuk na merr dot drejtën e jetës. Prandaj vazhdo edhe na ndiq, mos na ik. Kjo ishte ajo që thash në fillim, pra e the ti në fakt, më the diçka që më duke e çuditshme shumë, nuk po kërkoj ta përsërisësh, po ka nga gjitha në këtë vend. Unë besoj se miq apo të njohur të Rozës ndoshta janë praktikues të një seksualiteti i cili shpesh herë shoqërohet me drogra, me alkool. Po, është një gjë e zakonshme tashmë në 2019. Okej. Dhe kjo është fatkeqësisht kalon në një lloj çrregullimi, në një lloj le të themi sëmundje disi. Luhatjet humorit shumë. Okej, sepse e zakonshme, do në për fatin e keq që ndodh apo e zakonshme që do të jetë e brezit? Është për fat keq për mendimin tim. Po ka të bëjë kjo që realiteti nuk është se po e pranojnë shumë, se me thonë për mua, çdo kush, çdo fëmijë shef kulturën nga familja. Prandaj them që kemi prindrit me ato rregullat strikte, ndërkohë neve po jetojmë ca vite të ulëritëse, vite ulëritëse do i quaj unë këto. Vitet e performancës do të thoja unë. Çdo brez ka kodin e vet të seksualitetit dhe natyrisht brezi juaj, brezi i ri, domosdoshmë ka ndryshime, si ndryshime edhe në sistemin e seksual të shoqërisë tonë, në format, në tipologjinë, në ndryshimin. Ajo që do të bëja unë kështu kot pyetje me që pata rastin që je dhe vajza e shoqes time, dhe kjo, të rinjtë e sotshëm natyrisht që e kanë thjeshtëzuar. Përshëndetje mami Rozës. Po, përbëj që të rinjtë e sotshëm sigurisht e kanë thjeshtëzuar shumë strukturën e lidhjeve dhe marrëdhënieve seksuale. Pyetja ime është kjo. Tani lidhjet seksuale të brezit tuaj, të kohës tuaj me fjalë, janë lidhje që vinë thjesht, janë lidhje fizike, janë lidhje që zgjidhin problemet e urgjencave të seksualitetit,
apo janë lidhje edhe që kanë erotizmin. Pavarësisht se partnerët mund të ndryshojnë, po kjo lidhje ka një bërtham që funksionon, apo është thjesht një ushtrim fizik? Qëndrojmë të kjo ushtrim fizik, me sa kam parë dhe me çfarë shoh. Shiko, ne jetojmë në epokën e internetit. Epoka e internetit na ka çakërduar pak. Unë futem në telefon dhe shoh vetëm vithe, bele dhe gjokse me bollok, femra që joshin para ekranit. Dhe kjo gjë të çon direkte në një tërheqje thjesht fizike. Të paktë mund të themi që ka plot të rinj që ndërrojnë akoma atë dashurinë e pastër, qoftë edhe platonike, po mendoj se brezi jonë tani është shumë sipërfaqësor në këtë pjesë. Shiko, nuk e kam hallin platonik apo jo, nuk kam hallin të vrasin apo jo, po flas për gjëra bazike. Brezi jo të vret, po trajton. Jo, absolutisht jo. Unë them se jemi pak më brezi, çfarë do të thënë brezi? 20 vjeç ishin ata që dishin atje. Refuzove të vret se kemi rastin atyre 2 studentëve. Të vrau, nuk është e thënë. Ai erdhi vrau ato, vrau dhe vete, vrau një studente, nuk e di. Është brezi, është ekstreme. Tu mund të lidhet biseda jonë me atë studimin që përmendëm shparë, më thënë, dhe shpërndarja gjeografike e shpersisë së marrëdhënieve seksuale është një tregues i, le të themi, i varfërisë angazhimit seksual në zonat rurale dhe i një angazhimi seksual më të shpeshtë në zonat urbane. Kush e thot të gjë, që në zonat rurale mungon seksi, në zonat urbane nuk është kështu, po si do qoftë... Jo, absolutisht. Megjithatë, ka një ndryshim të rëndësishëm. Sipas atij studimi, po i cili nuk është se del jashtë linjës së studimeve të tjera mbar botërore. Këta metroseksualet e epiqendrës, ta metropolitanët, kanë tjetër sistem, ata retroseksualet e provincës kanë tjetër sistem, kanë tjetër mënyrë, dhe ka një dallim, është e natyrshme, që ka element kulturor, ka të bëjë me kulturën e seksualitetit. Ka dhe me mungesën e privatësisë dhe të lirisë. Në një vend të vogël, ku gjithë secili njeh secilin, ka një problem shumë e vështirë, domethënë. Në këto provincat e vogla ka raste që banalizohet më shumë, domethënë humbet kjo, ka një banalizim të. Të them diçka sepse më thot dikush tani, po mirë, çfarë Roza është shembull? Jo, Roza nuk është shembull. Roza është një vajzë prej shumë vajzave. Unë jam një tjetër prej shumë të tjerave. Elona, secili është shembull në mënyrën e vet, secili është këtu për të treguar eksperiencën e vet. Dhe ne të gjithë jemi këtu për t'i thënë jo vrasjes, për t'i thënë po jetës. Dhe po ja dalim, sepse për shembull disa prej mesazheve ndryshuan tani dhe fillojnë të thonë po unë jam pro divorcit. Po keni të drejtë, mirëmbrëma. Kjo pjesa e divorcit është një temë therrse për mendimin tim. Unë them gjithmonë, unë shoh fëmijë që bëhen me fëmijë. Ne jemi fëmijë vetë, kjo mosha e vogël, po, për mua femra, me thënë, në 26 vjeç të bëhet nën, deri 26, 27 vjeç të bëhet nën, për mua nuk është në statusin e dur për të rritur një krijesë tjetër, që tjetë shoqëruar me babain e fëmijës për gjatë gjithë jetës. Sepse po martohen apo bëjnë fëmijë në këtë moshë, por 30-32 unë i shoh të gjitha të divorcuara, që i bien murit me kokë. Kjo është një vërtet e hidhur. Prandaj them këtë teorinë, po shoh fëmijë që bëhen me fëmijë. Nuk është ndonjë gjë e çuditshme. Puna është që një pjesë e madhe është shumë tabu kjo puna martesës. E përjeton divorcin si dram që kalon në familje, në fis, në shoqëri, ndërkohë që është faze e jetës. Edhe kjo është e diversifikuar. Shiko, unë jam plot të divorcuara. Si ka njerëz që duan të martohen, ka dhe njerëz që s'duan të martohen asnjëherë. Për shembull. Edhe kjo është pjesë e kornizës kulturore të shoqërisë tonë. Po, është e vërtetë, në të kaluarën statusi të divorcuarës ka qenë shumë pejorativ. Po vetë janë fëmija një divorc. Unë jam shoqja e ngushtë e mami ti. Mua ku mami munda, unë isha shumë e lumtur që mami ishte e lumtur. Edhe që mami ishte e lumtur. Së bëjë për shtypje fare. Qa moshe ishe, Roza? Qa moshe ishe kërë nda? 8 vjeqe. 8 vjeqe. Se kuptoje ti? Po si jo. E kuptove divorcin. Po dhe ndajnë si ka përjetuar si dramë, se asë prindrit nuk ja kanë transmetuar si dramë. Se maro, mami jotë është një prekursore, një nga shëmbujt modelme që unë e njoh personalisht dhe kam pasur kolege si tuash, po është një nga ato që statusit divorcuarës përkundrazi i dha impulse shumë të mëdha në fushën e krimtarisë, të realizimeve të saj, të suksesit të saj, apo jo. Po marr këto një. Pra, në kohën e sotshme, nëse në të kaluar statusi divorcuarës ishte gruaja ulte kokën, madje vinte edhe shami në kokë se ishte divorcuar dhe konsideroi gjë e keqe, sot statusi divorcuarës është shumë. Unë ju garantoj që ka gra që dalin nga një martesë e frikshme,
nga një burg martesor, dhe pastaj fillojnë ndrinë edhe si femra, bëhen më lucide, më të mbajtura, më të higienizuara, më ndjehapura, etj. Pra, të mos ta shikojmë me kaq tragjedi. Unë mendoj që divorci është një mekanizëm që zgjidh një problem martesor, dhe zgjidhja e tij çon nuk duhet çojë në Të vetëdijsojmë pak të marrëdhëniet dhe lidhjet ato të menduara, të projektuara në të ardhmen, të zgjedhura. Ne po themi kur do. Dhe pastaj s'kam mund të themi që divorconi, do ndrini. Jo. Hajde si të mund të themi që po divorcove do marr fund jeta jote. Pra si mund të ndihmoj njeriu që nuk është të mos divorcoj, po ti jetoj, të gëzoj marrëdhënien e vet, ta shijoj marrëdhënien e vet. Një prej gjërave është të pyesësh. Ja për shembull, unë sinqerisht nuk e di këtë gjë. Kur më prezantuan me vajzat e zemrës të hapur që të vije, nuk e dija fare që kanë në Shqipëri seksolog që ti shkon për marrëdhënien tënde dhe flet. Gjithmonë edhe pse jam njeri publik, mendoj që ti po shkove diku, ai... Ne shqiptarë, seksolog, psikolog, njohin fallxorën dhe E di, po nuk e di, a ven njerëzit, a kanë turp të ven, a shkojnë, për shumë... Këtë nuk arrit ta besoj që ven njerëzit. Unë vetë për shumë s'do e bëja, që të veja të plisja, nuk e di. Okej, sigurisht që figura e një psikoseksuologu është paksa ndryshe nga ajo e një psikologu ose një ginekologu, urologu, andrologu. Pra, tek mu vihet për të bërë një lloj terapie që çon dhe orienton në një marrëdhënie të shëndetshme. Individët që perceptojnë që marrëdhënia e tyre, komunikimi në çift, që situata familjare kanë ndryshuar për shkak të një seksualiteti jo të shëndetshëm, që do të thotë mungesë në raporte, që do të thotë jemi në situatë ku nuk kemi më prekje puthje për qafime dhe kjo fillon dhe ndikon në përditshmërinë tonë. Pse jo mos kërkojmë ndihmë te një individ që mund të na orientojë në një lloj riafirmiteti? Se ja, për shembull, një staf, Instituti Shëndetit Publik të thoshte që të intervistuarit, ata që janë pyetur, për një viti nuk ishin kryer marrëdhënie, një pjesë e madhe sa ishin sa përqind. Sepse në 2019, po, dhe kësaj dinë që është normale të mos kryesh marrëdhënie. Kryen shumë më pak marrëdhënie se sa 30 vite më përpara. Arsyeja pse kryen më pak marrëdhënie është sepse kanë shumë aktivitete të ndryshme. 30 vite përpara, një marrëdhënie ishte... Kishin që bënin e qa do bënin. Jo vetëm, por investonin ato marrëdhënie. Aktualisht, të rinjt kanë më shumë mundësi për zgjedhje, dhe kështu që kalojnë 2, 3, 5 partnere. U mendoj në vitet e sotme shoh edhe më shumë të shfrenuar këtë gjë, madje duke shkuar në kontakt fizik edhe me njerëz pa i njohur mirë, pa i ditur shëndet, kjo i ekspozon dhe këtë rrezikshmëri. Kemi një lloj përçarje të aspektit. Sidomos këto brezi, 17-18 vjeç, vajzat e këtij brezi. Po kjo është alarmante. Disiplina vjetër e seksualitetit në shoqërinë moderne nuk mund të... E quajnë veten moderne, më thonë, veçuhen moderne. Disiplina e seksualitetit nuk është më e para si në të kaluar. E dyta, ka rënë shumë magjia e seksualitetit. Keni parasysh që në moshën time, në kohën time, jo ishte tabu, jo vetëm ishte i paprekshëm, po nuk e preke dot se të ngjitej moralisht të përduar edhe duhet t'jepi llogari për gjën. Ndërsa sot jemi të hiperekspozuar ndaj imazheve dhe kjo nuk krijon shiko, sikur brezi ka pasur edhe diçka falsë është kjo, vetëm imazh. Sigurisht kjo ka efekt kancore, absolutisht. Kjo nuk krijon ato ndim. Ata mbarojnë. Tu është problemi që zbehja e magjisë së seksit, domethënë banalizimi i tij, është një që do jap kundërefekte dhe kjo është e padiskutueshme. Domethënë sot që duket sikur bëhet më shumë, sikur ka lidhje, sikur është shturur disiplina seksuale dhe seksualiteti është liberalizuar in extremis. Mund të them një rast konkret nga ana ime. Hajde thuaj. Ne thuaj. Endopreve, Pra, ky është problemi. Domethënë, të rinjtë sotshëm ne duhet t'i edukojmë me këtë gjë. Në qoftë se ne do ta simplifikojmë lidhjen seksuale si një lidhje thjesht fizike, si një lidhje miqtore, si një mjet për të plotësuar vetëm urgjencat e seksualitetit në momentin që ke nevoja për ta realizuar atë, kjo nuk bëhet vetëm as nëpërmjet martesës dhe siç besoj e kuptojnë të gjithë që dështojnë në martesë, është se hyn në të me bindje t'ja është institucioni seksualitetit. Pra do hyjmë atje se kemi seks. Jo gratis. Ajo është, pra, ky është problemi. Puna është si ta ruash dinamikën e seksualitetit martesor, si ta ruash atë venitjen e asaj që vjen tek ty për të biseduar, që shkojnë te andrologu për shkaqe shëndetësore. Pra, është një mjeshtëri e madhe. Shikoni, arti martesor, martesa është art.
edhe njerëzit duhen xhongler në martesë. Xhongler jo në kuptimin e keq të fjalës, po të dinë t'i luajnë të gjithë gurët e martesës për ta mbajtur atë në këmbë. Ndryshe ajo rënohet pastaj për shkak që fillon nga seksualiteti dhe pastaj merr dimensione të tjera dhe nxjerrim gjëra që dhe kjo bën që shtohet divorci, prishen familjet, prishen martesën. Është më thjeshtë sepse trupi flet dhe sigurisht ne me fjalë jemi të aftë, i fshehim paksa problematika. Edhe pse jemi 2020, atëherë prapë për fat keq femra, vajza shihet prapë si mall. Që shihet si objekt seksual në shoqërinë tonë për këtë të garantoj. Domethënë ne akoma kemi mentalitetin që pas çdo femre shikojmë seksualitetin e saj. Nuk është vetëm kombin tonë, mendoj se është biologjike, gjinja mashkullore, është biologjike, jo Ballkani, se shoh vetëm të shqiptarë këtë. Ne të Ballkanit e kemi Më të tekstuar, po, kjo po. Çfarë po thoshe Roza që të më prem? U shkëput nga, më thon tha një fjali që mua më ndezi një llampë, pastaj dole në Jo, e kam të ndezur. Po diskutonim, me thot, nuk dim që zgjidhje mund t'i japim kësaj gjëje, sepse kemi të rinj që janë, me thon, në vëndet rurale që kanë këto rregullat e tyre, me thon, të vrasin për nder, po nga ana tjetër të futesh në blok, në Tiranë, ke të rinj, vajza të reja 17 vjeç që diskutova, kam qenë me të dashurin tim për shembull, dhe ishte 17 vjeçarja që e dinte që ai ishte mashkullim, si se puthim buzë me motor. Mi që se puthin buzë, unë aty, me thënë, ishim bashkë, kishte i dashurim, 17 vjeç tjetra i rinë të kështu tërkohë. Me thënë, kë brezi i ri, unë me shoh shumë të shkalluar, nuk di qa fjale mu të përdor, basë së është termi i dur për ekran, po më shumë e për sinqeritet. Që ne po diskutojnë është parë revolucionin seksual, dhe më thënë, kjo që po ndodhë këtu nuk është një revolucion seksual. Revolucioni seksual që ndodhë në Gjermani, për shumë. Pavarësisht se mund tjetë një term tronditës për disa persona, ka pasur një ideologji mbas saj. Më thënë, ka qenë prodhim i lëvizjeve feministe dhe i hapjes së shoqërisë drejt përpjekjeve barazuese. Tri gjëra kishte revolucioni seksual. Nuk është kjo që po përjeton në rinia shqiptare në këtë moment. Rrëzoi tabun e virgjerisë, një, pranoi seks pa lindje, pra jo çdo lloj marrëdhënie seksuale duhet të ishte riprodhuese, dhe e treta pranoi divorcin, pra revolucioni seksual theu martesën viktoriane, idenë që martesa duhet ishte pa divorc, që çdo lidhje kështu seksuale duhet ishte riprodhuese, u futën sistemi mbrojtës e tjerë. Ky është kuintesenca e revolucionit, këto tre gjëra. Ne këto nuk kemi përvetësuar akoma si shoqëri. Pa diskutim. Dhe kështu që prandaj mendoj që tu ka ekzistuar një revolucion. Unë mendoj që është një involucion, që do të thotë që jemi në një fazë ku ne të rriturit duhet të destrukturojmë ato idet, skemat që adoleshentët sot po rriten në mënyrë jashtëzakonisht disfunksionale, me impaktet e internetit që janë marrëmendse, janë të rrezikshme, dhe t'i ristrukturojmë, t'i riedukojmë me emocionet, me komunikimin, me afërsim fizike, si një lloj shkëmbimi, dhe jo të mbyllen dhe të izolohen në përdhoma të tyre në internet dhe të takohen pikërisht në blokun e artë, marrëdhëniet shumë fast, shumë shpejt e shpejt. Jacques Attali, që është intelektual i madh francez, në një libër që ka shkruar një histori e shkurtër së ardhmes, flet që e ardhmja është e tmerrshme për shkak të vetmisë dhe thotë nuk do ketë martesa, njerëzit do rinë të vetmuar, edhe do të ketë një numër pa fundëm, do të thënë në vend të martesës do ketë një numër pa fund masturbimesh për të kompensuar seksualisht. Po, dhe gjitha ndodhin, edhe kjo gjë, se natyrisht që ose do rish jashtë martese, do mos do që edhe kjo është një arsye. Do thuash ti, po ne nuk e kemi sistemin të plot. Të punën e të ndeturit vetëm e besoj të fakti që është duke u materializuar shumë dashuria. Me thënë, çdo gjë po e shohin nga ana materiale, unë me thënë femër mashkull femrat më shumë afrohen te meshkujt për çështje materiale, dhe meshkujt kanë filluar kanë kuptuar këtë gjë dhe i trajtojnë keq femrat. Domethënë kjo gjë vjen zinxhir dhe përfundojmë në këtë që preferojnë më shumë të rinë vetëm. Është çik prostitucioni maskuar kjo. Në një farë mënyre po. Në një farë mënyre po. Po pra një shkëmbim. Po, është fjala e dur. Mos ardh ky revolucion. Në thojza. Nuk është revolucion. Nuk është puna. Po them. Shiko, kam të drejtë. Gjërat do vinë. Çështja është si do i administrojmë nga pikpamja shoqërore, si ta ruajmë një sistem të shëndetshëm seksual të shoqërisë. Shiko, individi e thash pak përpara, trupi është privat dhe mos ja fusim kot. Nuk ke çam bën ti mua në dhomën time. Se çfarë do bëjmë me veten time, me trupin tim, se si do realizojmë seksualitetin tim. Çështja është ne të ndërtojmë, të ndikojmë në kornizën morale të shëndetshme, që këto marrëdhënie të jenë humane,
që zgjidhja e martesës tjetë në rrugë humane, pa vrasje, pa krime, gjithë shka të funksionoj. Pastaj, teknikalitetet, teknologjia e seksualitetit dhe teknikalitetet e ti do progresojnë, do ecin deri në gjëra që sot për sot nuk i parashikojmë dot. Përveç Zotit, askush nuk ka të drejti marrë jetën tjetrit në asnjë lloj rasti. Pa sigurisht. Ndikush. Një tjetër thot, thuaj atij burri që mbante Ramazan, gruaja nuk do Ramazan, do dashni. Nëse më falë se për lexoj të gjitha e pa i kontrolluar. Kundër përgjigju të lutem. Vazhdojnë, njëri thot, kjo që ka më iku ky masazhe. Në fakt nuk Pse qeshti, nuk do Ramazan? Jo, unë besoj shumë. Jo, ai pati e kishe përdori, nuk ishte tuaj, prandaj e përdori si justifikim fillim. E kam studiuar shumë fen islame, edhe fen ortodokse, kam lexuar të çerekun e Kuranit, kam ditur shumë sure, kam sixhadën dhe të gjitha. Pastaj kam kuptuar që femra në fen islame ka ca rregulla ekstreme që unë nuk pajtohem. Për shembull, tani i bie ta zgjasim emisionin deri pas nesër. Kam lexuar dhe gjithë librat me familjen arabe. Jo, çfarë lexohet diçka që ishte torturat që i bëjnë femrave në Arabinë Saudite, që ndërkohë janë familje mbretërore. Arabia Saudite s'është islam? Sot ishte një lajm shumë i lezetshëm nga pjesa e Arabisë, ku ishin mbledhur në një, le të them, konferencë, nuk e dëgjova shumë mirë, ku do flitej për revolucionin e figurës të femrës, dhe u shpërndan disa çmime, dhe çmimet gjithë fituesit ishin meshkuj. Po nese, ishte në një lajm tjetër ku ishin. Po si ka kjo me Shqipërinë. Jo, po flis. Jo. Sepse Roza përmendi Arabinë. Ja, fatën. Si do që të jetë, do me thënë, unë jam shumë, unë personalisht, për sa kohë... Olsi, pak në telefon të lutem, Olsi, njëherë tjetër për debat. Sot jemi vetëm ne që jemi këtu, sepse s'ka mundësi as për të bërë lidhje, është e pa mundur, ka shumë mesazhe që nuk mund t'ju jap gjitha përgjigje, po do mundohem, sepse, siç e u thash, kjo është vetëm mënyrë për të ndikuar, duke bërë emisione ku flitet për jetën, se ne këtë po bëjmë sonte. Dhe cili ka shembullin e vet. Unë mora pak nga të gjithë për të folur për drejtën e jetës. Kjo është kryesorja. Nuk po marrim dhe nuk po mbrojmë asnjë gjë, as se këtë thot njëri, po në emër të kujt e mbron ti tradhtim bashkëtorë? Pse e mbron tradhtim bashkëtorë? Gëzimi thot, po çfarë mbron po ti ndodh me gruan e tij, shumë thon. Domethënë, të gjithë tani duan ta prekin në familje, veç po flasin. Ja po i them unë, do ta gjej zgjidhjen e dur, nëse do më ndodhi, do ta gjej zgjidhjen e dur. Është krejt normale për një njeri. E rëndësishme është po të vësh mendjen përpara, domethënë, nëse këtë karrocën e njeriut me dy kuaj nga instiktet dhe arsyen, e mban mirë ato të dy frerat mirë, të funksionon mirë gjëja dhe i zgjidh mirë gjërat. Shiko, pavarësisht kësaj, unë do të kujtoj vetëm një gjë që është shumë interesante. Barack Obama, kur erdhi kur zgjodh presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës në mandatin e parë, e kemi librin e tij Guximi për të shpresuar, që është një kryevepër, thotë i drejtohet popullit amerikan, i thotë kam shqetësim, thotë se ka një kapitull për seksualitetin për sistemi seksual të shoqërisë amerikane. Dhe thot e kam me merak, thot, a do të ruajmë familjen monogame, apo jo. Do më thënë, do të ruajmë seksualitetin e mbyllur martesor, apo jo. Pra është një dilemë universale, nuk është vetëm tek ne. Pra është një problem global, të gjithë e kanë këtë gjën. Të gjithë e kanë. Çështja është që ka mënyra të ndryshme. Me që kujtuat ju tani, po them unë shtetet afrikane, kanë akoma infibulacionin, i qepin për të ruajtur virgjininë, për të ruajtur konceptin e vjetër, apo jo? I ruajnë. Shikoj, mos shkojnë deri në Afrikë, atë shkojnë në kohë. Do shkruan njëri për shembull, në kohën time thot zotria që ka, nuk po e përmend emër mbi emër, edhe pse ka vënë, unë kapa gruan me komshiun, thot në vitet 80. Kisha armë me vete. Nuk qëllova. Po pra. Por shkova dhe denoncova gruan në të miku mesazhet tani se nga që janë shumë në organet e përkatëse. Po pse denoncoi gruaja në atë? Denoncoi. Po si denoncoi? Tradhtia është para 90-s. Para 90-s kishte një mos përputhje karakteri, ishte një term universal. Në atë futeshin të gjitha. Vjen gjykat kanë çështje se s'duhet thosh që kam ta zënë. Jo, domethënë ku e denoncoi gruan atë kohë? Se duke me iku mesazhe. Jo, se thot një organet e frontit diçka e tillë thosh. Ja, në front vej, thoshte që kanë trokitje për burrin që nuk ka përdorur armë. Pak nëse ka vrarë. Po, saktë, mbi të 80. Jo, nuk të vrisin se kishin frikë. Tani edhe kjo është një gjë tjetër. Tani nuk kanë frikë. Tani nuk e dinë që burgu vazhdon të ekzistojë. Të shkosh prapë po të vrasin me namin, me fjalët, me imazhin e keqët për cjellin. Me videot që pam të publikuara ku unë mendoj vetëm ato fëmijët. Këtë më kujtoi e visi që më kujtoi faktin e fëmijëve. Ne i marr shumë tha me fëmijët. Fëmijët
të qarat e tyre në moment që mbronin maman në mënyrë direkte ku në atë moment e ëma po u dhunonte. Dhe mos të harrojmë asnjëherë që për një fëmijë akti më makabër është që të shikoj që personi që duhet t'i ruaj, duhet t'i ndihmoj për bjetesën e tyre që është prindi. Kam qenë vogël me nënën time dhe sido që tjetë jam këtu tani. Kam qenë edhe unë situata tilla me nënën time. Kështu që janë, aq sa i kuptojmë, aq edhe nuk i kuptojmë, aq edhe deri diku si kumsohesh me idenë, sepse je shumë i vogël. Të ketë përplasje midis prindërve. Nuk duhet të hyj shumë thellë, po kam qenë në situata të tilla me nënën time, që jam këtu sot, që e dua jashtë shumë, dhe për mua ajo është, me thonë, fëmija lidhet shumë me prindri nëse rritet me këto skena. Kështu që me thonë, çdo monedh ka kraun edhe të mirë, përveç se kraun e keq. Dhe me gjitha të po në veshre, ajo që dhunonte nga ana tjetër, që dhunonte ato grua që u kap aty, ishte një grua, nuk ishte një burr. Dhe ishte halla e këtyre fëmijëve që... Çfarë dënimi ka një femër, pyeteni thonë, të lutem, të pyes juve, sipas fesë islame, nëse të rrethon. Po shpjegoj një. Më thot Mikeli. E po pyet prapë, është tjetër kjo. Kjo është pra nuk e ka të drejtën individi qoftë dhe bashkëshorti të shkojë në një ekstrem të tillë, nuk e ka. Se ka të drejtën. Drejtën e jetës, dhënies dhe marrjes se ka vetëm. Ja, ai që po më pyet ka një emër mbi emër, me siguri ka një kështu. Çfarë të bëj ai? Sa i thot çfarë dënimi? Mendon vetëm për dënimin. Këta i bin shkurt si për veprimin, si për atë nderin kolektiv, si edhe për gjykimin shumë të shkurtuar të folurit, dhe natyren... Ja, i sekundë, do pyet Muftion. Se më fal, një vetëm sekundë ata do pyesin të gjithë, prandaj edhe unë po pyesin të gjithë. Duam prej tij. Nëse po, ndër ke bashkëvëllezërit tanë të krishterët kanë rrëfimin, po them në mënyrë simbolike, të folurit dhe ndër njerëz, ajo që bën njeriu më të lartë dhe më fisnik është dhe falja në disa raste, ose po them në të gjitha rastet. Falja në çfarë do lloj rasti ekstrem, prandaj e përmend edhe atë rastin e kohës disa shekuj përpara të profetit. Falja. Por falja vjen pasi komunikimi, nuk vjen një falje e thata, ku diun, në... Atëherë, si të përgjigjeni kur thot... Vetëm një sekondë. Ai që pyet, t'ju pyes juve, cili është dënimi? Dënimi është falja. Sigurisht. Nuk vritet kurse si. Rudina me që në burg shoh edhe këtë pjesën që thonë shiko se vërtet vrau, por dhe jetën e vetë e çoi dëm sepse është në burg. Atëherë, duke qenë se jam një njeri që shoh dhe pjesën e njerëzve që kanë këtë jetën e burgut, them prap nuk ka asgjë që prevalon mbi drejtën e jetës, sepse ai burgosuri do ketë takime me familjar, mund të shohë fëmijët prap, do shohë televizor, do argëtohet. Kurse ai njeriu që ke vrar, nuk ekziston më. Të afërmit e vet nuk mund të komunikojnë më me atë njeri. Ai njeri, kurse tjetri sado që është në burg, gjithsesi ka jetën e vet. Vërtet pa liri, por ka një farë jete. Kështu që e drejta e jetës është mbi gjithçka me që... Para një pyetje e ti është krejtësisht e gabuar. Kush është ai që thotë çfarë dënimi duhet t'i japësh? Çfarë dënimi duhet t'i japësh? Pse do t'i japësh dënim? Pse do japësh dënim? Ai është një individ më vete. Shikoni, është një marrëdhënie partneriale. Bashkohesh mbi bazë një marrëveshje të dashurisë apo mbledhërisë, ku diun e pranon, dakord vazhdon, nuk e pranon e zgjidh si marrëveshje. Para një herë që edhe me që kemi dhe yllin tu Muftiun edhe përfaqësuesi i fesë, dihet që ai që vret, edhe ai që vetë vritet, edhe në botën e përtejme në qoftë që ekziston, nuk gjen ndërman, edhe atje nuk pranohet, apo jo, këta dy nuk pranohen, ai që vret dhe ai që vetë vritet, nuk pranohet. Pra do të thotë që ti nuk mund të bësh një krim të cilin edhe feja nuk e pranon. Edhe feja nuk ka pranon, nuk të fut atje ku duhet vesh. Domethënë, pse do bësh këtë gjë? Ta zë me që ai mund të jetë besimtar. Jo, s'ka se si, nuk mund t'jesh besimtar nëse je në këtë lloj lajthitje. Jo, nëse është thotë jo ai të pyet ç'a dënimi thotë ai, ç'a dënimi. Po, ç'a dënimi është. Po të kërkon si guru, ty tani mendimi që ai ti si ta dënoi un gruan thotë. Si ta dënoi thotë, e ka dhe vestiu përgjigj sa ke drejt fare ta dënosh. Është problemi, kjo është. Sepse shikohet akoma edhe në një rast ekstrem tillë, shikohet akoma si një mall i mbetur në dorë tash. Pra, ka konsumuar, ku diun çfarë, një lloj akuza apo një lloj është drejtuar gishtje dhe në momentin e fundit, kur do ndahet nga kjo botë, pra për shkak të arti, shikohet si një mall i mbetur në dorë. Dhe rruga më e shkurtër për ta eliminuar, për mos pas është vrasja. Prandaj duhet ta demistifikojmë. Kjo çështje ka disa gjëra të frikshme brenda në shoqërinë tonë. Dhe ne duhet i themi troç gjërat siç janë. Në qoftë se duam të ndryshojmë,
Këtë realitet që prodhon këto krime. Nëse do vazhdojmë, shiko, nuk është ky sekreti i frikshëm i seksualitetit, bashkë me këtë kornizën morale të vjetër, që burri pyet çfarë duhet i bëjë unë kësaj gruas tradhtare, apo të jo besnike etj etj, janë të gjitha që janë bateri që karikohen nga e kaluara e jonë. Dhe kjo është gjë që ne nuk na garanton që prandaj unë gjithmonë ngulkëm që ne duhet ndryshojmë kulturën e shoqërisë nëpërmjet familjes, nëpërmjet shkollës, nëpërmjet demistifikimit absolutisht të seksualitetit, nëpërmjet modeleve të mira të shoqërisë tonë, se ndryshe nuk ka rrugë tjetër. Gjendjes ekonomike pa diskutim. Unë shoh që kemi panel drejtoreshën e burgut të grave. Unë kam mbyllur një sezon serial në Netflix që quhet Orange is the New Black, që është për burgun e femrave dhe është në brëndësi. Me thonë, atë serial, me thonë, çdo personazh që është në burgun e femrave aty, se cila në fundit tregon që gjithë zanafillën e problemit të personalitetit të vet e ka nga fëmijëria, nga familja. Kështu që e gjitha fillon nga familja. Pajtohen me mendimin tuaj. Duhet jetë familja në radh parë që duhet jenë shok të ngushtë të fëmijëve të tyre. Shiko, nuk them se brezionimi vetëm po i drejtojmë gishtin, 17 vjeçarët janë të bëkshue, Instagrami kshue, ka dhe goxha të rinj të pjekur, sado të vegjël që janë në moshë, shoh goxha të rinj që kanë ato idealet e tyre. Domethënë, nuk është se jemi me sado që mund të ketë problematik në shoqërinë tonë, ashtu ka dhe të mirë, ka dhe njerëz shumë të mirë dhe me mund në kokë dhe që janë shumë të qartë në këtë gjë. Thjesht kjo gjë do kohën e vet. Ndoshta nuk shfaqen nëpërmjet por që fëmijëria dhe familja është zanafilla e çdo problemi personalitetit. Në shoqëri ka disa institucione që quhen institucionet sigurisë morale, që ndikojnë tek individi për të qenë i moralshëm sipas mënyrës së tij. Familja është e para dhe ne nëse kemi këto probleme edhe që po na ndodhin, është që familja shqiptare po pëson disa ruptura. Po bëhen filma, çfarë po bëhen me shpjegu që është familja. Ju flisni, po pyetjet janë për Rozën, as për gëzimin, pyetjet janë për Miftion, a është tradhtia bashkëtorë mëkat dhe cili është dënimi fetar, vazhdoj. Po. Sigurisht, prishja, ajo po e përdor gjuhën e profesorit, prishja e kontratës, mos ruajtja besnikërisë, sigurisht që është mëkat. Por nuk është një mëkat i cili barazohet me vrasje, kurse si. Pra mëkat është dhe mos mbajtja për një musliman, mos mbajtja Ramazanit. E çka do ta kalojmë në... Ka njeri pa mëkate? Po prandaj, në mëkat tjetrit dhe jo ndaj shoqërisë. Patjetër, në raport me vetveten, pra person apo ndaj edhe në rastin konkret, familje. Por pra, dilet te kjo, gjithmonë ka që tham fillim, pra nuk ka as dënim dhe as nder dhe as gjykim kolektiv, që s'kemi shpëtuar do të akoma edhe pas 30 vjetësh tani. Doktoresha, një pyetje, a është mëkat që buri yt të jetë impotent dhe të thotë mos ja thuaj askujt këtë gjë? Këto janë kontrata që ndodhin në një marrëdhënie. Nuk është mëkat, por është detyrim që duhet marrë mjekime. Po flas para. Ja, por ndodhin këto lloj kontratash. Jo, nuk është kontrata, ajo nuk e di, ajo nuk e ka bërë kontratën me burin, që ajo nuk e dinte që ishte impotent. Ajo thjesht po pyet çfarë të bëj. Pa përdorur net, por për arsye të tilla me 10 ka që kanë shkuar në ndarje, ku diun, e kanë akuzuar femrën për diçka tjetër. Vite më vonë ka folë që realisht ka qenë. Gjej mënyrë ndalë, lutem shumë. Janë situatat cilat kanë nevojë për një lloj sensibiliteti. Natyrisht nëse funksionon seksualiteti martësor është drejtën e partnerëve. Por jo ta kthesh në akuzë Më lejoni për femrën. Më fal, ndërkohë që Rudina është me telefonin, edhe mua po më shkruan një miku im që ja vlerësoj shumë mendimin. Anajt Kaloti. Anajti ka qenë fituesi Big Brother edhe gjitha beson shumë në fenë islame edhe falet i bën gjitha këto adetet. Thotë tërësia e vetive apo tipareve moralet njeriut që çmuan nga shoqëria dhe që shfaqen në sjelljet apo veprimet e tij në rrugë të drejtë. Ti je i ndershëm, s'mjafton vetëm të respektosh kushtetutën, s'mjafton vetëm të mos tradhtosh gruan, burrin apo shokët, por ti je njeri që nuk shet asnjë vlerë tënde apo të shoqërisë në këmbim me asgjë. Ja, unë kam shumë. Edhe unë i thash, nuk e them do të vetë këtë i shkruajt, apo do e lexoj? Po ta lexoj. Të bëj një lidhje në Skype të fundit tunë, sepse kam në fakt është një zotëri, ai Lisë Bukuroca i firmon shkrimet e tij edhe librat, më ka bërë përshtypje sepse është nga të vetmit që unë njoh që shkruan aq shumë për gratë. Prandaj duhet ta kisha në këtë lidhje, në këtë emision të bënte mbylljen e këtij emisioni. E kam në Skype, e kam në lidhje Skype, mirëmbrëma, mirë se erdhe në Dritare.
Të donim pa tjetër. Të donim pa tjetër nga Gjeneva në këtë lidhje për të folur për të për mesazhin në këtë emision që ja kushtuam seksualitetit, familjes, nderit, po sidomos grave që e pësojnë edhe grave që shumica mesazheve sot thanë merr pse nuk e vrisni atë që tradhton. Bash dua ta mbyll këtë emision. Ishte fjala për nderin. Në fakt nderi nuk ekziston si nocion tash në shoqërinë moderne, por dinjiteti i njerëzit. Dhe derisa ti besojmë nderit, ne atëherë arrijmë të diskriminojmë gratë dhe të arrijmë do të vrasja, sepse fëmijët shqiptar prishen në shtëpi. Edukata e gabuar, mosdepërtimi i pedagogjisë moderne në shtëpi krijon si i atyre skenave dramatike në shtëpi me atë fëmijën aty kyqante, do më thënë, një ardhmëri e prishur dhe e rënuar. Në fakt, ato tradhti, nuk janë tradhti, por mungesë besnikërie, sepse tradhtia ndodh në një çast kur humben premtimet e dhëna në fillim të dashurisë. Faktikisht, kur dy persona nuk janë aq të afërt në mes vete, ata kanë tradhtuar pikës pari njëri tjetrin në mënyrë platonike dhe pastaj vazhdon edhe praktike. Mirë po, çdo përfundim i bashkësorësisë është rifillim i një tjetre. Dhe gabimi më i madh që ndodh në shoqërinë shqiptare është shndërrimi i të rinjve në të mitur dhe marrja e vendimeve shpesh nga prindrit dhe kështu që të rinjët një ditë korrigjojnë gabimet që janë bërë me martesa dhe faktikisht vjen edhe deri te mungesa e besnikërisë. Lis, unë të falenderoj për këtë lidhje, do doja të diskutoni më shpesh për familjet tona, gjë që e bëjmë rallë, edhe të ftoj përsëri. Faleminderit për këtë lidhje. Ju faleminderit. Faleminderit edhe për gjithë letërsinë që shkruani kushtuar grave. Ju faleminderit, natën e mirë. Natën e mirë. Unë që pajtova sa i bëra follow në Facebook tani, e kërkova direkte në Facebook, zotin Aliu. Ja, se kështu komunikojmë në ditën e sotme, të ndjekim në Facebook. Andej po na vi në fakt nga Facebooku Dritare.net na erdhën kaq shumë pyetje sot edhe vazhdon njëri thotë, kam një pyetje vërin diskutim. Kjo është e mira, që të keni pyetje dhe jo të keni përfundime. Se nuk është kohë, nuk kemi mundësinë të bëjmë përfundime, hajde bëjmë pyetje. Mund të vazhdojmë të jemi kuriozë dhe të pyesim njëri tjetrin edhe ne të gjejmë mundësinë t'ju drejtohemi nga emisionet tona. Edhe ti ndihmove sot që të mësojnë kulturën e ligjërimit për këtë temë që është çik kështu. Patjetër, qofshim edhe ne më pak arrogant, sepse ajo që vëre kjo është emisione arrogante, njerëz arrogant, politikanë arrogant, të cilët thonë e di unë, ky duhet iki, ky duhet vi. Ndërkohë, vetmja gjë që nuk kujdesemi të ndryshojmë është vetja jonë, familja jonë, qenia jonë, jeta jonë. Prandaj ju faleminderit të gjithë juve që ishit sot dhe morët pjesë në emision. Shumë kënaqësi. Faleminderit edhe atyre që dërguan mesazhe, ishit edhe ju pjesë e këtij emisioni. Ishit pafund dhe nuk pata mundësi të lexoj të gjithë. Faleminderit.